Mirëmëngjes dhe uar miq, mirë se vini në A2CNN në Dita Jonë dhe ne fillojmë ditën ashtu siç duhet. Kur gjatë fundjavës ke lajme të bukura, nuk e ç'bën, nuk reziston dot, sepse jo më kot jemi 3 dhe nuk jemi 2, sepse ky zotria këtu u bë baba për herë të dytë me erën, një ëngjëll vërtet i vogël, i bukur, fantastik, dhe donim ta ndanim edhe me ju në fakt këtë moment, sepse e kemi thënë her pas here që Blendi ishte në pritje bashkë me Anorën, por që më në fund gjithçka shkoi shumë mirë. Dhe era është që ky pas ka një kështu një poçë me mjalt. Po. Sepse ashtu duaj ta ketë jetën era edhe ju bashkë me të, natyrisht edhe me djalin. Kështu që vërtet shumë urime Blendi nga neve. Faleminderit. Shumë bukur. E nisim ditën ashtu siç duhet. Por nuk janë vetëm këto lajme që do t'japim në emisionin e sotëm, apo jo? Mirëmëngjes në radhë parë. Mirëmëngjes dhe unë Blendi Sale, zotrin, këta janë titujt e atyre gjërave që kemi sot për ju në program. Këtë tënë nis një javë e re për protestat e opozitës, do të vijojnë pra duke nisur nga sot në mbrëmje, por nuk është vetëm opozita që nuk merr pushime, edhe majoranca socialiste ka lënë për sot seancën lidhur me shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Për të folur për dinamikat që kjo javë sjell në politikë, do të na bashkohet sot në studio producentja e politikës në A2CNN, Merita Haklaj. Sot në rubrikën hashtag të së hënave këtu me Geron Taçin do të flasim për qytetet inteligjente të së ardhmes. Gjeri do të na tregojë se si Google, Microsoft dhe Arabia Saudite janë të parat që po fillojnë një projekt pilot. Do t'ju shpjegoj më tepër rreth orës 7:30 pikërisht këtu në Dita Jonë me Geri. Për të mësuar më shumë mbi sa do të ndodhë mbrëmjen e sotme gjatë protestës së opozitës, ne kemi ftuar në program zotin Edi Paloka nga Partia Demokratike. Do të pyesim zotin Paloka mbi sa do të ndryshojnë apo mbeten njësoj protestat e opozitës pas kalimit të 30 qershorit, si dhe për konfliktin midis presidentit dhe shumicës në këndvështrimin e Partisë Demokratike. Okej, këto janë kemi një pyetje sot për ju, zonja e zotrin, mbasi pam këta tituj pra, por kemi një kërkesë siç e kemi bërë gjatë fundjavës. Kemi kërkuar që të na tregoni me foto se ku e kaluat këtë fundjavë. Po. Shumë faleminderit për ata që i kanë sjellë deri tani fotot e tyre, por ky është një rast për ju që e dëgjoni për herë të parë këtë kërkesë tani që ta bëni në Facebookun e A2CNN. Po ju ftoj të na shkruani, kanë ardhur foto me vendodhje brenda Shqipërisë, jashtë Shqipërisë, nga shumë larg, duhet thënë. Gjithsesi, nëse Blendi do të postonte një foto, natyrisht do të ishte fotoja e vajzës së tij, si ngjarja më e bukur e fundjavës, ë. Okej, në rregull. Mirë, gjithsesi jeni të lutur na shkruani sepse mbas pak do të bëjmë një parakalim të gjithë fotove që na kanë ardhur në Facebookun e A2CNN. Okej. Super. Kështu që nëse keni një të bukur këtë fundjavë, mund ta vini atje dhe ne do ta komentojmë bashkë me Aulonën, me Zili natyrisht, siç bën kur janë nga vendet e bukura të largëta me kështu po themi ndjesi tropikale. Por për ta ndalur këtu këtë, se për jam gati për një plazh vogël, por është koha tani zotrin takojmë edhe kolegun Erion Dushi, i cili vjen nga redaksia e A2CNN me lajmet e përditësuara. Erion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, javë të bardhë dhe me jetë të gjatë erës. Faleminderit. Mirë Erion, presim të na informosh. Me njëherë pas ikës. Pas ndaljes së rezistencës ditën e votimeve më 30 qershor, opozita rikthehet sot të protesta duke sfiduar jo vetëm Edi Ramën, por edhe temperaturat e nxehta të verës. Lulzim Basha dhe Monika Kryemadhi shpërnda mesazhet për mbështetësit, ndërsa Edi Rama tenton dekurajimin me një citim të Martin Luther King se dhuna nuk të sjell në pushtet. Nesër protesta në orën 20:00 në bulevardin Dëshmorët e Kombit ka rëndësinë e saj. Por nuk ka rëndësi politike, se sa ka rëndësi për të treguar që shqiptarët më shumë se kur sot kanë vendosur të jenë zotë të vetes. Policia e shtetit nuk do të angazhojë më tepër se 1200 efektiv për të menaxhuar protestën e opozitës së bashkuar. Gjithsesi mësohet se forcat e ndërhyrjes së shpejtë do të qëndrojnë larg atyre të rendit apo komisariateve dhe mund të ndërhyjnë vetëm nëse situata përshkallëzohet në hedhjen e kapsollave dhe molotovëve. Organet ligjzbatuese kanë marrë masat rutinore, siç është risistemimi i derës së blinduar të kryeministrisë, ndërsa për gjatë hënës pritet të vendosen edhe barrierat prej hekurit për qark ambienteve ku do të zhvillohet edhe protesta. 10 nene të kushtetutës ka shkelur Ilir Meta, prandaj duhet të shkarkohet. Ky është argumenti i mazhorancës që sot do të kërkojë ngritjen e një komisioni hetimor për shkarkimin e presidentit. Shkeljet kushtetuese janë përmbledhur në një raport të Komisionit të Ligjeve që thotë se presidenti ka shkelur kushtetutën e ka marrë njëkohësisht tagrat e sovranit dhe kuvendit, është sjell arbitrarisht me pushtetin, ka anuluar arbitrarisht datën e zgjedhjeve dhe ka cënuar parimin e të drejtës së qytetarëve si sovran për të zgjedhur dhe për të zgjedhur.
Partia Demokracia e Re përbën shumicën e re parlamentare në Greqi duke lënë pas partinë e Syrizas. Kreu i saj Alexis Tsipras e bëri deklaratën e parë me njëherë sa po dolën rezultatet e sondazheve pas mbylljes së qendrave të votimit. Qytetarët e kanë bërë zgjedhjen e tyre, tha i para mediave. Sovraniteti i tyre mbetet në plan të parë. Telefonova Mitsotakisin për ta uruar, nuk dua të jem si paraardhësi im, ndaj ftoj atë që t'i dorëzoj zyrën kryeministrore e duke falendëruar të gjithë pjesëtarët e partisë së tij për një fushat intensive. Tsipras tha se qeveria e tij u përball me një sër problematikash në vend, për të cilat luftoi çdo ditë me kokën lart për interesat e popullit grek. Tashmë është zyrtare banka më e madhe gjermane Deutsche Bank do të shkurtojë 18.000 vende pune për gjatë 3 viteve të ardhshme, pjesë e riorganizimit radikal të saj. Pas një mbledhjeje, antarët e bordit drejtues të saj njoftuan edhe pritshmëritë për humbjen e 2.8 miliardë euro për gjatë 3 mujorit të dytë të këtij viti. Deutsche Bank duhet ende të specifikojë nëse vendet e punës që do të rrezikohen për këto shkurtime do të prekin filialet e bankës në New York dhe Londër. Sipas zyrtarëve të bankës, kjo masë do të ndihmojë në arritjen e qëllimit kryesor, ruajtjen e 17 miliardë eurove deri në vitin 2022. Kaq për momentin. Faleminderit për vëmendje. Faleminderit Erion për informacionet e para dhe ne vazhdojmë t'ju informojmë dhe të bëjmë i dobishëm për ju, duke qenë se në këtë moment tani do të servirim edhe për sa takon motit, pra informacion që duhet për të filluar ditën. Ne shkojmë se ku bën nxehtë, ku bën akoma më nxehtë se atje, sepse duket sikur kjo është çfarë ndodh këtyre ditëve. Kam përshtypjen që temperatura. Jemi në zemër të verës tani, në sezonit plazhe dhe po shikoj njerëz qysh herët në mëngjes që nisen për këtë aktivitet. Shikoj atje në Tiranë, edhe kjo ishte në zonën e QSOT-s. Po, njëra gocë e vogël kishte rreth vetes edhe komerdaren, ishte babi me syzet duke kishin për plazh mami dhe shkonin për diku, me sa do për të marrë një urban apo një mjet transporti për në pishinë, po thoshte. Ka patur lëvizje vërtet. Shumë mirë. Kemi këtë mundësi dhe me sa duket dhe moti ofron apo jo Tanja? Po, mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes shikues Adysinë, në fakt edhe sot dhe nesër moti ofron. Presim që moti të freskohet, më shpejt para do ndjehet që nga dita e nesme, shumë pak do ndjehet freskimi i motit gjatë ditës sotme, më shumë do ndjehet gjatë të martës dhe nga e mërkura dhe deri në fundjavë, kemi një freskim të ndjeshëm të motit, temperaturat vlen me të paktën 6 gradë, të mos e humbasim të strukturën ciklonare në Adriatik, e cila fatmirësisht nuk është e prek një pjesë madhe të territorit shqiptar, sjell vetëm gjatë ditës së sotme që nga orët e para po deri në mesnat, vranësia të dëndura në veri dhe pjesërisht në zonat qendrore, si edhe rreshje shiu të përkohshme, pra her pas here rreshje shiu në zonat veriore të territorit shqiptar. Ndërkohë që vijon dominimi i motit të kthjellët në zonat qendrore, por edhe në jug të Shqipërisë. Për sa i përket temperaturave, megjithëse kemi prezencë të vranësirave dhe shirave në zonat veriore, nuk është se ka ndonjë luhati shumë të madhe të vlerave termike, ka patur një rënje shumë të lehtë kryesisht në zonat veriore, por thuajse të pandijshme në zonat qendrore dhe në jug, gjatë orëve të mëngjesit, pak a shumë e njëjta rënje, pra shumë e lehtë. Edhe 1 gradë është me shumë rezerva për orë të mesditës. Pra, gjatë mëngjesit të sotëm, temperaturat janë luhatur nga 14 vlera më e ulët, kjo në zonat lindore, deri në 20-23 gradë gjatë orëve të mëngjesit në zonat e ulta dhe ato bregdetare që janë vlera sërish të larta. Mezita e sotme sjell temperatura 26 deri në 29 gradë Celsius në pjesën më të madhe të zonave malore, përjashtojmë veri lindjen ku do vijojnë temperatura 30-31 gjatë orëve të mëngjesit së sotme, ndërkohë në pjesën tjetër të Shqipërisë, bregdetit dhe zona e ulët, edhe gjatë ditës së sotme mbetet temperatura 34 deri në 36 gradë Celsius. Në zonat veçantë edhe 37 bëhet fjalë për jug perëndimin. Ky është informacioni për ditën e sotme, pra rreshjet kryesisht në zonat veriore dhe shirat e herpasishëm, por jo sasi të konsiderueshme. Pjesa tjetër, jugu dhe qendra mbeten të kthjellta edhe sot. Mirë, shumë mirë. Besojmë me sa po kuptojmë do të ketë zhvillime gjatë javës. Po, në fakt do të ketë një, si thua, edhe më shaka gjatë biseda me kolegët që shiko, edhe vapa ka nevojë të pushojë, të çlodhet, të freskohet pak gjatë disa ditëve. Por kë punon në fakt ky është lajm shumë i mirë. Dakor. Po jo, edhe për ata në plazh mund të kesh një shans për një shi në plazh. Mirë, pse jo. Faleminderit Tanja, do të kemi mundësi të marrim të tjerë.
të tjera informacione më vonë, ndërkohë tani vazhdojmë eci më tej është ende herë të ora 7:10 minuta, edhe një vështrim mbi trafikun në kryeqytet. Shikojmë nëse ka filluar lëvizja, është e hënë, mjaft kanë pushuar tani më, por gjithsesi rikthehen punëve të përditshme dhe lëvizja fillon, por është ende herët me sa shoh. Ja ku kemi ardhur në kryeqytetit, zonja Zotrin, siç e tregon Google në këto momente, me gjelbërshihen ato rrugë të cilat kanë qarkullim të lirshëm dhe të shpejt. Atje ku ka të kuqe dhe portokalli pastaj do të gjeni se ka edhe trafik edhe pritje. Shohim në anën e majt lart të ekranit duket rrethrotullimi i Shqiponjës, aty në hyrje të Tiranës pra do të prisni pak, ndërkohë duket mjaft mirë rruga Teodor Keko, Unaza e Re, qarkullohet lirshëm. Ka pak vonesa në rrugën Dritan Hoxha, pra në hyrje të Tiranës, po shikoni po janë semaforët ata që shënohen me të kuqe atje, sepse me sa duket grumbullohen vargje të vogla makinash. Në rrugën Muhamet Gjollesha teksa i afrohet zogut të zi, shikojmë që ka pak vonesë në atë moment, por përgjithsisht Tirana duket e qetë, edhe rruga Kavajës ka trafik pak ngjeshje, po themi midis 21 dhjetorit dhe mbi kalimit Unazës Re. Shohim gjithashtu rrugën Ferit Xhaiko, është Unaza e sipërme, tani jemi në krahun e djathtë të ekranit lart, dhe qendra spitalore universitare Nën Tereza ku pritet me Unazën, pra rruga Bardyl atje do të formohet pak trafik, siç ndodh tani në mëngjes. Tek Bryli keni pak trafik gjithashtu dhe tek rruga e Elbasanit, mund të themi, e cila ka trafik në semaforin me kryqëzimin me Unazën, pra në bulevardin Bajram Curri. Gjithashtu shikojmë të shënuar me të kuqe sot rreth rrotullimin tek Avni Rustemi, pra në pazarin e ri, dallohet që është me të kuqe, me sa duket ka vonesa në atë zonë të Tiranës, pikërisht tek sheshi Avni Rustemi. Kaq për të raportuar për këtë momente, është një Tiranë e cila qarkullohet lirshëm me disa vonesa të vogla fare në semaforët, asgjë e rëndësishme. Tani është kohë për të parë se çfarë ka ndodhur në datën 8 korrik ndër vite e sheku, është kalendari që ne ju sugjerojmë si kjo datë në histori. Ndjekim, kthehemi këtu pastaj me disa prej titujt kryesor nga mediat online. 1497 Portugezi Vasco da Gama vendos të niset me anije në udhëtimin e parë të drejt për drejt evropian për në Indi. Ai është një nga eksploruesit më të famshëm, i pari evropian që arriti në Indi nëpërmjet detit. Ky zbulim i hapi rrugën portugalisë për të krijuar një perandori të qëndrueshme koloniale në Azi. 1842 mjeku John Gori zbuloi sistemin e parë të ftohjes së ajrit. Mjeku dëshironte që të sëmurët nga ethet ta ndjenin veten më mirë në klimën subtropikale të Floridës, prandaj u kërkonte infermierëve të sillnin kova me akull dhe të fryenin ajrin përmes akullit. 1889 publikohet numri i parë i The Wall Street Journal, gazetë anglishtën amerikane me një tekst të veçantë në lajmet ekonomike dhe të biznesit. The Wall Street Journal është gazeta më e madhe në qarkullim në Shtetet e Bashkuara, me rivalin kryesore gazetën Financial Times me bazë në Londër. 1934 u nda nga jeta në Tiranë Kristo Luarasi, botues dhe veprimtar i çështjes shqiptare. 1948 Forcat ajrore të Shteteve të Bashkuara pranojnë rekrutet e parë femra nëpërmjet një programi të quajtur Gratë në Forcat Ajrore, i cili u formua në vitin 1948, por presidenti Truman nënshkroi aktin për integrimin e grave në forcat e armatosura. 1951 lindi në Kaliforni në Shtetet e Bashkuara aktoria Angelica Houston. Ajo është fituese shumë çmimeve kinematografike, ndërto dhe çmimit Oscar për rol dytësor. 2006 u nda nga jeta në Napoli ku po kuroi nga një sëmundje e rëndë Pieter Arbnori. Ai është quajtur Mandela i Ballkanit për shkak të kohës së gjatë të kaluar në burgjet e diktaturës komuniste për 28 vite. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë në ekranin e A2CNN, tani për të parë disa prej mediave kryesore dhe titujve të tyre online. Do të nisim me faqen e televizionit tonë në a2cnn.com. Po jemi me faqen e televizionit dhe me titujt kryesor që vinë në këtë mëngjes, pra tek a2cnn.com. Dhe në qendër të faqes kemi pikërisht protestat e Partisë Demokratike, pra rikthehen ato pas pushimit në 30 qershor, opozita sërish në rrugë, ndërkohë që policia angazhon 1200 efektiv për protestën e opozitës. Por në të tjera mund të lexoni anarkistët rrëmbejnë kutitë e votimit në Athinë dhe djegin votat, pra ka të bëjë kjo me faktin e votimit dje në Greqi. Mund të themi ndër të tjera lajme që vinë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, sërish kampion bote, Hollanda nuk di të
sillet në një finale. Por ka gjithashtu lajme të tjera që vijnë nga bota, tërmet në magnitudë 7.1 shkallës Richter në Indonezi, apo siç është dhe apeli Papa Francesku të krijohen korridore humanitare për emigrantët. Por mund të lexoni gjithashtu në brendësi në lidhje sërish me politikën në Shqipëri, Lulzim Basha në Kamës fton qytetarët në protestën e të hënës. Ndërkohë në Greqi, Cipras uron rivalin për fitoren në zgjedhje. Është ky pra reagimi menjëhershëm që ka ardhur nga ish-kryeministri, ndërkohë që e fundit që lexojmë nga a2cnn.com, Shqipëria solidarizohet me Kosovën, anulon pjesëmarrjen në samitin në Bosnjë. Është ky pra lajmi që vjen dhe që është deklaruar mbrëm në darkë nga ministri në detyrë Genti Cakaj. Këto dhe të tjera mund t'i lexoni në a2cnn.com. Natyrisht për që gjithmonë të informuar, siç themi gjithmonë, gjeni informacionet, pjesë nga programet tona, por mund të kërkoni për më tepër edhe në telefonin tuaj edhe aplikacionin e A2CNN për të qenë gjithmonë në çdo moment me ne, edhe për të informuar siç duhet. Super aplikacion. Shkojmë tek panorama tani në mëngjes, shikojmë disa prej titujve kryesor që ofrohen në këtë media në këto çaste, qellohen me armë në Bulqiz inspektorët e mjedisit nga Tirana. Inspektorët e mjedisit të ndodhur në inspektim në Bulqiz janë qelluar me armë mbrëmjen e djeshme, sipas Ballkanumit pra që njofton këtë lajm. Zëri Amerikës, shqiptarët e Amerikës protestojnë përpara shtëpisë së bardhë, kanë qenë disa dhjetra shqiptarë të Amerikës, cilët u mblodhën të dielën mesditë para shtëpisë së bardhë për të protestuar kundër qeverisë së Edi Ramës në Washington. Kush është fituesi i zgjedhjeve në Greqi? Biri i ish-kryeministrit dhe vëllai i ish-ministrit të jashtëm, pra një profil për zotin Mitsotakis, i cili del fitues nga zgjedhjet e ditës së djeshme në Athinë, në Athinë dhe gjithë Greqinë, votat cilat u numëruan dhe u shpallën sa kaq pra. Ndërkohë kemi pak orë para protestës, Lulzim Basha nis takimet me qytetarët, ka qenë në Kamës zoti Basha dje përpara protestës së sotme të opozitës për të mobilizuar pra edhe qytetarët që të dalin e të protestojnë bashkë me Partinë Demokratike dhe opozitën. Saljani reagon pas deklaratës së policisë edhe të çmendurit zgjedhin politikisht. Pse rastësisht makina e Lubonjës, ka qenë pyetja që ka ngritur ish deputeti i Partisë Demokratike lidhur me gurin e hedhur në xhamin e parë të makinës analistit Fatos Lubonja. Kaq nga panorama për këtë moment, ne do të shkojmë tek një tjetër media në qaste. Ecim më tej dhe klikojmë një tjetër media në këtë mëngjes, jemi tek Mapo dhe titulli kryesor të saj. Basha nga Durrësi, e nesërmja është bashkimi i qytetarëve evropian. Pra, është kjo deklarata që vjen për protestën e sotme të opozitës. Poza të lodhura vijnë ndërkohë në Mapo, pra shikoni është Merkel aty dhe kryeministri Rama. Por vazhdojmë, nuk ka problem, ecim më tej. Kemi nga pikërisht nga Gentian Gaba, miti i rremi pathyeshmërisë së Edi Ramës, është kjo analizë që vjen në Mapo. Opozita sërish në protest, çfarë ka ndryshuar nga hera e fundit, është kjo pyetje që ngrihet. Futbolli amerikan, pra shikojmë këtu edhe fitimin e atyre që shpallen kampion, dhe ecim më tej, gazetari francez, qeveria shqiptare më bëri presion. Policia e quan zhurmë mediatike, Lubonja, Shqipëria me 3 kate. Situata e rënduar e lirisë së medias, vijnë dhe karikaturat virale të Bujar Kapexhiut. Dhe fundi që lexojmë tek Mapo, kush është kryeministri i ri grek dhe çpremton partia fituese. Pra këto dhe të tjera mund t'i gjeni dhe analiza më të plota në brendësi të Mapos nëse klikoni në këtë mëngjes dhe të vazhdoni të informoheni. Ne ecim më tej. Mirë, shkojmë tuti tani, shikojmë disa prej titujve që janë tek shqiptare.com tani në mëngjes. Titulli i parë atje: Fier Vapa shënon viktimën e parë i humbur prej 2 ditësh gjendet i vdekur në një kanal i moshuar. Pra kjo ka qenë fatkeqësia e një 77 vjeçari nga qyteti i Fierit. Ish deputeti i Partisë Demokratike zbulon telefonatën me Bashën, si e mora vesh që Meta bleu shumë vota në Kukës. Pra është ish kryetari i Partisë Demokratike në Kukës, i Psen Lezi, i cili ka bërë këtë reagim të fortë ndaj presidentit Meta. Lexojmë një tjetër tek shqiptare.com. Të moshuarit në Imar tregojnë të merrin me lot në sy. Grabici na thanë se jemi policë, me qelluan me hekur në kokë dhe na lidhen me çarçaf. Është historia pra e një çifti që janë dënuar në banesën e tyre nga grabitës. Ndërkohë, demokracia e re drejt shumicës absolute, Mitsotakis do të jem kryeministër i gjithë Greqisë. Cipras pranon humbjen, është pra zhvillimi nga fqinji ynë jugor dhe zgjedhjet atje. Më tutje lexojmë sapo i kanë dielli në Durrës, mushkonjat shtrinë pushtetin, ankohen pushuesit. Ky pra si një lajm lidhur me stinën e pushimeve në Durrës dhe një ankesë bashkë me të. E fundi që lexojmë tek shqiptarja.com, 30 qershori, Partia Demokratike pa di për Ballën dhe Bibën Pampuri. Skandal me 3000 vota në Elbasan. Kjo është pra
edhe titulli fundit, por dhe politikë që vjen nga shqiptarja.com, ne shkojmë më tutje në një tjetër media. Po eci më tej dhe jemi tani me Java News, titulit kryesor të saj, për të parë se çfarë ka në qendër të vëmendjes. Vëllai i Fatos Lubonjës dhe çunat problematik të Ilir Metës. Pra është ky lajmi që vjen në Java News, lajmi i parë, ndërkohë mund të lexojmë sërish përfundojnë zgjedhjet në Greqi, ja rezultatet sipas exit poll. PD dhe aleatët, nesër, pra ditën e sotme në rrugë, policia angazhon 1200 efektiv në terren. Ibsen Elezi, Meta bleu në Kukës 14% të votave, Basha më caktoi të ruaja vjedhjen e LSI-s. Nesër ngrihet komisioni hetimor, pra ditën e hënë raporti presidenti e ka shkelur 9 herë kushtetutën. Samiti i ECP-s, Shqipëria anulon pjesëmarrjen për hir të Kosovës, pra është ky lajmi që vjen pra në lidhje me Kosovën, është një lloj shenje solidariteti që ka treguar Shqipëria. Lufta tregtare e Kosovës, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut po përçan vendet e Ballkanit. Lexojmë sërish në Java News, Greqia në zgjedhje janë 150.000 shqiptar me të drejtë vote, kurse 2 prej tyre janë direkt në lista. E fundit që lexojmë tek Java News, turizëm, British Airways sugjeron Tiranën. Vizitojeni, është një qytet bashkëkohor. Pra këto dhe të tjera mund t'i gjeni tek Java News këtë mëngjes dhe ne ecim më tej me mediat online. Shumë tuti tani shikojmë disa prej lajmeve që janë tek Reporter.al sot në mëngjes. I pari prej tyre atje është përmbytja nga shiu i gjetit të papërgatitura institucionet shtetërore. Ky lajm pra tregon se si gjatë 2 viteve të fundit 4 institucione publike, mes të cilave edhe biblioteka kombëtare, u përmbytën kur u i depërtoi në bodrume duke shkaktuar miliona lekë dëme, ndërsa rreshtet nxorën në sipërfaqe mungesat e masave parandaluese pra për tu përballur me ujërat e shirave. Shkëmbim zjarri në Kavaj, një kalimtar humb jetën dhe plagosen 5 persona. Ky është lajmi pra që ka mbetur nga java e kaluar. Mungesa e dokumentacionit për një hua vështirëson pozitën e prokurorit Agolli, kjo lidhur me gjithçka që ndodh në procesin e vettingut. Nga rajoni lexojmë shtohen telashet për Erdoanin pas humbjes në Stamboll dhe i fundit, samiti i Poznanit s'duhet të harroj fatin e të zhdukurve të Ballkanit. Një tjetër pra që vjen nga në që vjen fjalët e samiti i Poznanit, do të flasim pak me Meritën. Patjetër, ka qenë atje dhe do të besoj të na japi lajme interesante. Producenti Merita Haklaj ka qenë atje dhe jemi krenar për të. Ne do ta pyesim se si shkoi gjithçka. Mirë, ecim më tej, jemi me një tjetër media në këtë mëngjes. Ju kujtojmë është e hënë për të parë cilat janë zhvillimet më të fundit që vinë. Jemi me Monitor apo jo? Po. Kemi dhe lajmet kryesore që vinë pra nga biznesi dhe ekonomia. 31% e familjeve shqiptare nuk përmbushin nevojat bazë për ushqime dhe veshje. Sa dyfishi i Ballkanit. Vazhdojmë më tej, Banka Shqiptare miraton për thithjen e bankës malajziane nga Unioni Bank, numri i bankave ulet në 12. Ecim më tej në Monitor, konkurenca do monitorojë për 6 muaj tregun e telefonisë celulare. Partia e Qendrës së Djathtë fiton në zgjedhjet në Greqi, profili i liderit të ri. Lufta tregtare në Ballkan, pra është një tjetër analizë që vjen tek Monitor, bashkitë shërbëtore dhe Dembele, pra janë në qendër të vëmendjes tek Monitor këtë mëngjes, por mund të lexoni edhe nga vendi pse po ikin polakët, Shqipëria po shtrenjtohet, mund të blejmë Greqinë dhe Turqinë me të njëjtën vlerë. Pra është kjo deklarata që vjen nga biznesi, ndërkohë që bizneset një hap para, 2 pas, është pra Organizata për Bashkëpunim Ekonomik dhe Zhvillim, e cila ka publikuar së fundmi dhe indeksin e politikave që ka të bëjë me bizneset. Dhe zgjedhjet fake, editorial, Monitor 888 nuk ka dyshim që 30 qershori i vitit 2019 do të ketë vendin e vet. Pra, me sa duket janë këto analizat që vinë jo vetëm nga ekonomia, por dhe efektet që politika sjell në ekonomi. Ecim më tej ndërkohë. Do të shkojmë edhe titull që vjen nga koha.net në Kosovë në këtë të hënë mëngjes e sotrin. Një pari që lexojmë atje ka të bëjë me shpallje për të tretë vendimi për fillimin e punimeve për ujësjellsin në Dragash. Ndërkohë, MTI-ja shpenzon afro 140.000 euro për ish ilegalët që nuk punuan fare. Një tjetër titull pra që vjen nga realitetin Kosovë. Ndërkohë, Brazili triumfon në Kupën e Amerikës, është titulli që vjen nga sporti botror dhe zëvend tek koha.net. 2 titull tjerë që lexojmë atje janë disa fshatra në Mitrovic nisin peticion kundër hidrocentralit që po shkatron jetën dhe e fundit në 5 ditët e ardhshme për 10 gradë, do të jetë pra 10 gradë më ftohtë në Kosovë për ndryshim dhe rënje e temperaturave me sa duket atje.
Mirë, eci më tej tani nga Kosova shkojmë në Amerikë për të parë dhe ditët kryesor të CNN në këtë mëngjes. Në Amerikë dhe në mbar botën në këtë edicion të CNN-it, por e para që është në qendër të vëmendjes së të faqes atje, ka të bëjë me tërmetin e Kalifornisë. Pritet një i madh fare në Kaliforni, i cili do ta ndajë përfundimisht gjitha të zonë nga pjesa tjetër e kontinentit, por kjo është edhe çfarë janë duke pritur në pjesën kryesore të faqes të CNN-it, pra lart në krahun e majt të saj. Gjithashtu shikojmë se si ka një vend për vajzat e Shtetet Bashkuara të Amerikës, cilat triumfuan sërish në Kupën e Botës. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës ato e kanë çuar Kupën e Botës 4 herë, duke bërë tani kampione të padiskutueshme të këtij sporti. Gjithashtu shikojmë se si humbja e një ishulli i kushtoi Japonisë një luftë të tërësh, një analizë në Top Stories që prezanton CNN-i, dhe gjithashtu një tjetër histori që vjen nga Japonia, ku tregohet se si ka shumë probleme me kulturën e çerdheve në Japoni dhe se si fëmijët në vendin e punës shihen me sy shumë të vrëngët atje. Një shkrim interesant dhe kritik mbi kulturën e Japonisë dhe fëmijët. Por, me që jemi në kohë vere, me që shumë njerëz udhtojnë, unë doja të ndaja bashkë me ty, nuk kam përgatitur për këtë, po le të ndajmë pak se çfarë CNN bashkë me disa prej kompanive ajrore kanë bërë si sondazhe për parë se çfarë i bezdis më shumë njerëzit kur janë në avion. Pra gjëra që njerëzit bëjnë që bezdisin shumë të tjerët. Në vendin e parë këtu ke ata që godasin me shqen karrigen nga pas. Nga njerëz që godasin vazhdimisht. Ke pasaj në vendin e dytë prindër që nuk kujdesen për fëmijët e tyre. Edhe i lënë fëmijët që të bezdisin gjithë dynjan. Ke edhe nga këta tipa në avion zakonisht. Dhe ke pastaj, këtë mund ta gjesh edhe në autobus shumë shpesh, por e kanë quajtur me përgëdheli pasagjeri aromatik. Ai që nuk është, po. Dhe duhet të kalosh pastaj 2 apo 3 orë me dikë që është lidhur me ty. Nga ana tjetër kemi atë që është ka pandjeshmëri ndaj tingujve, edhe mund të dëgjojmë me zë tepër të lartë muzikën e tij apo filmat që nuk i ndan me të tjerët përveç se zhurmën që u kushton atyre. Kemi pastaj atë që është tap gjatë udhëtimit, dikush që porosit më shumë vodka se ç'duhet dhe CNN i kujton njerëzit që nëse se mbani mend se si keni ardhur deri në shtëpi, ju mund të jeni ai që është tap në avion. Ke pastaj atë që e kanë quajtur Katerina Lafazane, nga këta që duan të dinë gjithçka për ty dhe që nuk pushojnë gjatë gjithë udhëtimit. Këto janë pastaj ky është e padrueshme. Ke parasysh me muhabet deri në Turqi dhe më tej. Ke edhe atë që do të largohet, do dalë i pari nga avioni, këtu hyn të gjithë shqiptarët. Këtu do ta thoja. Këtu e shohim shumë veten. Sipas këtij shkrimi, ata janë ata të cilët mendojnë se 4-5 minutat që ata do kursejnë u vlen atyre më shumë nga gjithë minutat e tjerëve. Do hidhen nga avioni ndoshta. Patjetër, ke pastaj atë që e se diljen pa menduar fare se sa larg mund të shkojë ajo. Një tjetër janë, nuk e di nëse e ke vënë re këtë, por mua më ka ndodhur, janë ata që nuk e ndajnë atë si thua pushimin e krahut, ku vendosen duart, por që e zën janë gati të tulen në prerë edhe pak, anojnë shumë nga ana jote. Po e vërtet të bezdisur. Ke atë pasaj tjetrin që mund të marrë me vete, i ka marrë me vete hamburger me qep apo gjëra tjera që janë jashtë asaj që serviret në avion. E duhet që të durosh pastaj edhe aromat e një kuzhine mbas shtëpie. Ne shqiptarët kemi edhe një tjetër, nuk e di nëse ke vënë re, sidomos kur janë këto charterat që janë thuajse kryesisht shqiptarë në avion. Është e bukur shumë që kur avioni ulet në tokë, dhe që si thua që e hoqëm qafë, shpëtuam gjallë dhe fillojnë ato duar trokitjet, ajo është nuk e di nëse e kanë të shtetet tjera, për vërtetën, më kam dëgjuar që edhe nga Italia më duket e kanë këtë zakon, po. Gjithsesi nuk më duket shumë fyese për pilotin, është sikur që ja hodhëm, na shpëtove këtë radhë, nuk bëre ndonjë gjë. Gjithsesi, tu thosh është e rëndësishme, por që ka dhe raste të këtyre. Mirë, bukur, tani do të ndahemi, ku jemi tani? Ne nuk do të ndahemi asnjëherë, zonë. Apo fotot e një ditë më parë. Po, kemi fotot e një ditë më parë, ju sillim botën në shtëpi tuaja përmes tyre, dhe do të kemi pastaj Gerondin këtu në studio, flasim pak për teknologjinë dhe qytetet smart, qytetet e zgjuara. E çojmë nëse ne jemi njëri prej tyre. E ndjekim.
Po mirë, shumë mirë, flasim pak për teknologjinë, për këto qytetet të mëndshura, me sa duket, më të mëndshura se ç'mund të jenë. Dhe kur bëhet fjalë për teknologjinë këtu në emision jemi me Geron Taçin, i cili na ndihmon, na ndriçon. Po, këto shpejt kështu. Ja, pse? Më shpjego pse doje. Pse doje Tesla në fakt. Pse doje me kaq vendosmëri pikërisht këtë temë, që na prishë skaletën në darkë vonë dhe doje, dua të flas për Po, këtë. sepse vërtet ne kishim përgatitur diçka tjetër me teknologjinë, gjithashtu shumë interesante, por që Geri tha, ndryshim plani. Ndryshim plani, tha, do të flasim për qytetet e mençura, qytetet e zgjuara. Pse zotri, shpjego. Më bëri përshtypje disa fjalime që kam dëgjuar gjatë asaj kohe kur po tentoheshim nga bashkiakët që tregoje që me që se jemi kështu në zgjidhje. Po pra, me që jemi nga zgjidhjet lokale dhe kam dëgjuar shpesh tek tuk termin qytet inteligjent. Po, e kemi dëgjuar për Tiranën më shumë se le të themi të vërtetën. Tash nuk kemi dëgjuar Elbasani qytet inteligjent. Në kuptimin që njerëz inteligjent po në terma teknologjisë kanë fjalën. Okej, edhe mendova që të qartësoj pak idenë se çfarë do të thonë qytet inteligjent. Po mirë, na qartëso pak tani Geri. Po, pikërisht keni një kronik për të. A është Tirana një qytet inteligjent në mendimin tënd njëri? Besoj se do ta gjykoni a është apo jo qytet inteligjent mbasi të shihni kronikën edhe nuk do kem përgjigje. Po tash informacion Geri. Do dilni vetë në këtë konkluzion. Dakor, ndjekim kronikën e përgatitur nga Geri. Një nën kompanie Alphabet po punon për të kthyer një zonë në Toronto në qendrën globale të inovacionit urban. Sidewall Labs ka propozuar vizionin e saj për urbanizimin e së ardhmes në 2018-ën. CEO i Sidewall Labs, Dan Doktorov, pretendon të përfundojë zonën inteligjente në vitin 2040. Vendodhja e këtij projekti pilot do të jetë në Toronto pasi është një nga qytetet me diversitetin më të lartë kulturor. Godinat në zonën high-tech do të ndërtohen në mënyrë modulare për të patur fleksibilitet, hapësira të bollshme publike dhe rrugët për makina inteligjente vetëdrejtuese. Madje në disa zona do të jetë ndaluar makina me shofer. Por pjesa më interesante e qytetit do të jetë nën toka, e cila do të jetë e pajisur me sisteme ngrohjeje dhe rrugë të dedikuar robotëve, të cilët do të transportojnë pakot dhe produktet, inertet, mbeturinat e qytetit dhe transportin e mallrave duke liruar kështu trafikun. Shtresa digjitale do të jetë sistemi i operimit me qytetin. Kjo shtresë do të mbledhë informacion nëpërmjet sensorëve, të cilët do të informojnë sistemin për energjinë elektrike dhe rrjetin, zhurmat, kualitetin e ajrit, rrjedhën e trafikut të makinave, fluksin e njerëzve, motin dhe parametra të tjerë. Sistemi do të ketë një hartë precize për vendodhjen jo vetëm të banesave, por edhe të makinave, biçikletave e dronëve në kohë reale. Sistemi do të ketë edhe profilet e banorëve, të cilët në bazë të tyre do të kenë akses në godina dhe shërbime. Sistemi do të jetë i aftë të modelojë informacionin që merr nga qyteti dhe ta paraqesë atë. Kështu, vendimarrësit e qytetit do të kenë mundësi të shohin se cilat nga zonat kanë nevojë për rregullim dhe të identifikojnë shkaqet e problemeve. Vizioni Sidewalk për qytetet inteligjente nuk është i vetmi. Arabia Saudite po ndërton qytetin e saj high-tech të quajtur Neom. Qyteti do të ketë fabrika të avancuara të automatizuara, data centers, rrjeta me shpejtësi të lartë dhe infrastrukturë fleksibël. Do ta themi që është shumë breslëndse si gjë e gjitha, por na tregu pak tani se kur e si do e shikojmë këto në realitet. Dëgjova disa prej shifrave atje, por ku jemi në proces dhe pastaj si krahasojmë ne, kjo është interesante. Tash si krahasojmë neve. E morëm vesh pra, do li vet. Mbrojtje toksore e gjëra kështu. Po, domethënë ideja e Alphabetit. Alphabeti është kompania që ka prodhuar Google-in. Po. Atëherë ajo ka ndërtuar një kompani që quhet Sidewalk Labs, pra laboratori trotuareve, për kthehet në shqip, dhe ata vendosën të marrin një zonë të Torontos, zonën me diversitet kulturor më të lartë. Dhe që le të themi është zona më e zhurmshme e gjithë Torontos, sepse kjo është në tipin e Google-it që gjithmonë sulmon problematikat më ekstreme. Dhe tha, unë këtë zonë ta kthej në një qytet inteligjent. Dhe prezantuan projektin në 2018 dhe projekti duhet mbarojë në 2040. Ka dëgjesa publike akoma sepse kanadezët kanë një problem vetëm që është çështja e privacitetit, por për çdo gjë tjetër besoj se janë dakord. Dhe do jetë një qytet që kryesisht do të administrohet nga inteligjenca artificiale, me makina që japin vetes
dhe është ndërtuar në dy shtresa, në shtresën e parë që stresa fizike, ku është mënyra se si të ndërtohen godinat, ku godinat do jenë modulare dhe fleksibil në bazë të qëllimit që modulare në këtë modulare do të thotë që le të themi që modul është le të themi një kub. Pra që janë të ngjashme njëra me tjetrën dhe por që mund të shmontohen kollaj. Domethënë ideja është që ti mund ta fillosh me një apartament vogël, ndryshon stili jetesës, apartamenti automatikisht zgjerohesh pra. Shtosh një dhomë edhe pse është kat 5. Po themi. Kjo është edhe ideja. Mund të ndryshojë edhe funksionin, pra një pallat me infrastrukturën që ka mund të jetë fillimisht parkim për makina, por pastaj ky mund të jetë në zonë banimi apo në qendër tregtare. Ndërkohë që një pjesë interesante që më bëri përshtypje është sistemi ngrohjes, që do ishte komplet nën tokë dhe nën toka do rezervohej komplet transportit robotëve, të cilët transportonin postën, ushqimet, plerat, dhe ti nuk në sipërfaqe nuk kuptoja se gjithçka ndoste, dhe ndërkohë që edhe asfalti ngrohej dhe me që në Toronto bie bor, ato kishin gjetur zgjidhjen që ne nuk do ketë asnjëherë bor, sepse automatikisht sistemi do ngrohej asfaltin. Ka filluar të bëjnë realitet këto apo janë thjesht fantazia? Ky projekt është marrë, biles është marrë shumë më tepër metra katror nga çka deklaruar Google dhe aktualisht jemi në dëgjesën publike që po bëhet në Toronto, sepse Toronto ka 3 nivele administrimi. Dhe pjesa që shqetësohet më shumë është pjesa që ore privacitetit të zonave. Sepse aktualisht njerëzit që do jetojnë aty do kenë një llogarit vetëm, siç kemi në një llogari në emailin ton, dhe aty ti do kesh mundësi që të kesh akses në banorët, zonat do të jenë të identifikueshëm edhe në mënyrë digjitale. Po kjo vjen normalisht bashkë me atë standard, po themi të teknologjisë, diku do bësh check-in, po themi që një shi e ti. Por që Google po tenton të krijojë këtë lloj infrastrukturash për të integruar gjithë bizneset e veta, sepse nëse kjo funksionon, atëherë ky model do aplikohet në shtetet. Deri kjo është shumë e bukur, një qytet që ngrihet, po themi, si Torontoja e re, atje ku gjithçka është ndërtuar nga fillimi, gjithçka digjitale, gjithçka modulare, fleksibël etj. Pyetja që kam unë është kur do t'i shikojmë këto ndryshime teknologjike që të penetrojnë qytetet ku ne jetojmë tani, jo qytetet të reja, të ngritura enkas nga fillim, po si teknologjia do të vijë edhe në qytete 2000 vjeçare, apo më kupton si kjo tani prandaj kam ndërtuar të mendoj Romën për shembull, e themi teknologjia në Athinë ose në Romë. Tani ka 2 përafrime dhe prandaj dhe kronika shëndarë ka marrë vetëm 2 qytete. Është qyteti si në Toronto, që po merret një lagje model dhe avash gjërat integrohen aty, ose do kalojmë si ka Arabia Saudite që i nis gjërat në zero. Pra ka marrë shkretir totale dhe unë ka thënë më të lehtë, po sigurisht që me një investim prej $500 bilion. Ata kanë mundësinë që ta bëjnë këtë. Ata në lagje tjetër. Janë qytete të rinj relativisht, dhe në letrat e qytetit më bëri përshtypje një shkrim i vogël që thotë që pritet që ky qytet ketë më shumë robotë se njerëz. Ndërsa në pjesën tjetër që më bët pyetjen, funksionon kështu. Disa qytete kanë filluar për afrimet. Më avangardi për mua këto është Singapori. Sepse Singapori ka ndërtuar atë që quhet Singapori virtual tridimensional. Dhe Singapori ka ndërtuar një sistem i cili i lejon studiuesit e urbanistikës, le të themi urbanistët, po jo vetëm, që të studiojnë fenomenet sociale që ndodhin në 3D dhe të shikojnë se si zhvillohet qyteti në mënyrë dinamike në 3D. Ka një model pra. Pikërisht, ka një model për këtë dhe ato pastaj fillojnë edhe integrojnë shërbimet si për shembull. Eksperimentojnë me modelin dhe shikojnë. Për shembull Oslo vlen për të përmendur për pjesën që ka ndërtuar një sistem matës të energjisë elektrike në mënyrë dinamike. Disa gjëra bien në sy lidhur me qytetet e së ardhmes dhe kur i quajmë ata inteligjent, janë për shembull që ofrojnë shumë ecje për këmbësorët, hapësira njerëzore, ka parasysh Danimarkën edhe këto idetë e reja, domethënë për qytetet ku njeriu është në qendër, por gjithashtu përdorimin e teknologjive dhe energjisë rinovueshme, shfrytëzimi i erës, diellit dhe gjitha këto gjërat e tjera. Tani si krahasoj Tiranën, do thuash ti, ose do të thoja unë ty. Unë shikoj që me një gjë, që këtu ke një mosdisiplinim të parkimit në lagje, që është një zama i ke për shembull furnizime të supermarketeve që ndodhin në mes të ditës, vjen kamioni i madh atje, bllokon rrugën për gjithë, kupton, dhe është një kokçarje e jashtëzakonshme. Jo aq smart, le të themi, kur krijon vetëm pritje rradhe dhe humbje kohe. Problemi është tjetër, se mbase do më akuzojnë shumë mbasi të them këtë, po çështja është që ky është mendimi im. Edhe mendimi im është ky që njerëzit e Tiranës nuk besoj se kanë ato të ardhura ekonomike për të merituar një infrastrukturë shumë të mirë. Pra unë nuk i vë dot faj bashkiakëve për këtë gjë, apo strategjive që ka bashkia, sepse automatikisht ajo është
në një vend që është e kufizuar nga shumë faktorë tjerë. Për shembull, një problem është faktori pronave. Tani çfarë do bëj bashkia nëse nuk ka zgjidhur pronat shteti, ose për shembull është le të themi trashëgimia e kulturës në një zonë caktuar, që ashtu janë mësuar banorët parkojnë. Edhe tani do kenë përballje goxha të mëdha me policinë bashkiake. Pra, plusjet të ardhurat e shqiptarëve nuk janë në atë lloj niveli. Furnizimet mund të bëheshin natën për shembull? Po se kjo problem kam unë, pse nuk bërë furnizime ose orët e para të mëngjesit? Po se duhet të koordinohen, problemi është që duhet ne nuk kemi një logjistikë, domethënë logjistika e bizneseve këtu është. Pa ai e mban kamionin 25 herë për të zbritur arkat e kosit dhe shkakton 25 pritje që shumë fishohen pastaj në kohë. Marrim këtë gjë për shembull. Ti ke një interes tënd me këtë gjë, se thua kjo më prish mua ditën sepse më ngadalson trafikun. Kurse nga ai humbet edhe më shumë, sepse ai harxhon më shumë benzinë, konsumon më shumë energji, harxhon më shumë njerëz. Se po mundojnë ditën. Po pra, problemi është edhe ai e ka menduar atë më mbase nuk ka del dot. Shikoj, këto modelet unë kam parë i gjetiu se nuk i kam shpjeguar, por kam parë që qytetet e mëdha furnizimet i bëjnë para se njerëzit të çohen edhe të vinë gjithë në trafik sepse ajo shkakton pastaj kokçarje të jashtëzakonshme në qytet. Po Gerin, në një të ardhme hipotetike ku ndoshta gjithë kjo do të ishte mundur, pra ku do ishte kjo nuk do të ishte vërtet një realitet, e zënë. Jo, po do bëhet ajo, sepse shikoj pse. Okej, si do ta ndryshoj jetën tonë? Çfarë do të na sjellë pozitive? E para pse do bëhet edhe s'ka rrugë tjetër, sepse qytetet inteligjente, si modeli që ka marrë Google-i për të ndërtuar në Toronto, apo Bill Gates që sapo investoi rreth $80 milion për të blerë në Amazon një zonë boshe për të ndërtuar një qytet inteligjent, siç e mendon Microsofti dhe grupi i Bill Gatesit. Të gjitha këto po bëhen që ata të ndërtojnë modele dhe të testojnë situatën në mënyrë që këtë model pastaj të ushesin shteteve dhe qeverive të tjera. Sepse për shembull çan do Google-i jo më kot ka një kompani të cilën menaxhon makinat inteligjente. Ka një infrastrukturë e cila bën kryesisht pjesën fizike të trotuareve. Ka sensor që mat çdo gjë, ka të dhënat mbi njerëzit. Dhe ajo thotë, di trafikun në Tiranë në çdo moment. Po, kështu që në këtë moment ato ndërhyjnë dhe i thonë qeverive si tonës që ore doni që juve të keni eficient. Këto lloj projektesh do jenë, si thua, të aksesueshme vetëm për qeveri dhe vende që kanë mundësi dhe që kanë mundësi të financojnë, dhe ndoshta do të bëhet ky një lloj diskriminimi pastaj me vende më të vogla mbase si, edhe si puna jonë që nuk kanë mundësi ta përballojnë. Shiko, në fillim të ecin me hapin e kohës. Le ta themi ka diçka me lidhje tjetër që le të themi kapitalizmi i ri është kapitalizmi survejus, është kapitalizmi përgjus. Le të themi kështu. Pse? Sepse ti jep të dhënat e tua, dhe dhënat e tua shiten dhe mbi këto gjë Google i fiton para. Dhe një model biznesi i Google-it është ky që merren fillim for free, pa pagesë, që unë të marr vesh se çfarë bën ti. Dhe pastaj ti me kalimin e kohës paguan avash avash që unë të targetoj ty reklamat, që unë të targetoj ty bizneset. Ti je produkti pra. Pra, ti je produkti. Dhe ai thotë unë të rregulloj ty kushtet e jetesës dhe unë fitoj nga ty. Nëse një aplikacion është falas, ti je produkti, është çfarë. Kjo është ideja. Dhe e njëjta dhe kjo ka bërë që edhe qytetarët e Torontos të themi të jenë shumë të shqetësuar, sepse thonë të do dinë çdo gjë, ku eci unë, ç'a bëj. Toronto është dhe Arabia Saudite janë, mund të themi, vendet më avangard në këtë aspekt, apo? Është kjo lagja e Torontos dhe Arabia Saudite. Arabia Saudite pardje bëri fluturimin e parë nga Nairobi Bay, që është zona e qytetit inteligjent, ku do fillojnë të fluturimet për punonjësit, për kompanitë që do ndërtojnë infrastrukturat, kështu që praktikisht puna aty ka filluar, do mbarojnë në 2030-ën, thonë ata. Ndërsa Google-i një lagje thotë pritshëm dhe mbarojnë në 2040-ën. Kjo varet nga fuqia financiare, por Google-i ka qef t'i bëjë gjërat avash avash. Edhe Microsofti gjithashtu ka filluar me Amazonin, me zonën e Amazon në Phoenix, ishte ku do filloj projektet për të ndërtuar këto modele qytetesh që pastaj do jenë të bleshme apo të aplikueshme nga qeveritë e tjera. Ne vetë nuk e bëjmë dot. Shumë mirë. Do të presim më mirë kështu. Më mirë kështu. Nëse thotë Google deri në 2030-ën, 2040-ën, kur ishte? 2040-ën. Imagjino në Shqipëri. Gjiko, autobusi elektrik? Autobusi elektrik, se di, në Münich kanë testuar. Sigurt është që vajza jote do ta shijojë këtë pjesë. Nuk është se me trafik që ka, ku do karikohet, megjithatë e di më shumë. Mos ta jap të probleme. Autobus, çfarë ishte ajo Londër, se e përmendëm një ditë këtu, autobus cilët filtronin madje. Autobus me energji diellore në terracë, në tavanët e tyre dhe me filtra cilët thithnin to bëm çan këto. Të gjithë po. Ka shumë gjëra, zonë zotrin, nuk del një e hënë për t'i treguar gjitha teknologjia ecën me një hap
galopant, Geri mundohet ta ndjeki dhe ta sjellë këtu tek ne dhe ta thjeshtoj diçka për konsumin, po themi, e gjerë publik. Geri, faleminderit për kohën. Notaçi me hashtag çdo të hanë. Ndërkohë Geri ka dhe faqen e tij në Facebook të hashtagut, kështu që për ata që janë të apasionuar më tepër se ç'duhet, sesa për këtë hapësirë të vogël që ne kemi në emision, mund ta ndjekin Gerin hashtag në Facebook, mund t'i bëjnë pyetje, mund të bisedoni, mund të ndani opinionet tuaja, sepse është një faqe shumë interesante. Okej, faleminderit. Shumë, ja të bëm pak edhe publicitet, Geri. Okej. Tani kemi Erionin besoj në linjë, Erion Dushin për të marrë blokun e dytë informacioneve gjatë kësaj dite. Erioni. Erion, lija për ty. Faleminderit. Pas ndaljes së rezistencës ditën e votimeve më 30 qershor, opozita rikthehet sot në protesta duke sfiduar jo vetëm Edi Ramën, por edhe temperaturat e nxehta të verës. Lulzim Basha dhe Monika Kryemadi shpërnda mesazhet për mbështetësit, ndërsa Edi Rama tenton dekurajimin me një citim të Martin Luther King se dhuna nuk të sjellë në pushtet. Nesër, protesta në orën 20:00 në bulevardin Dëshmorët e Kombit ka rëndësinë e saj. Por nuk ka rëndësi politike, se sa ka rëndësi për të treguar që shqiptarët më shumë se kur sot kanë vendosur të jenë zotë të vetes. Policia e shtetit nuk do të angazhojë më tepër se 1200 efektiv për të menaxhuar protestën e opozitës së bashkuar ditën e sotme. Megjithëse mësohet se forcat e ndërhyrjes së shpejtë do të qëndrojnë larg atyre të rendit apo komisariateve dhe mund të ndërhyjnë vetëm nëse situata përshkallëzohet në hedhjen e kapsollave dhe molotovëve. Organet ligjzbatuese kanë marrë masat rutinore, siç është risistemimi i derës së blinduar të kryeministrisë, ndërsa përgjatë ditës së sotme pritet të vendosen edhe barrierat prejekuri për qarkambienteve ku do të zhvillohet edhe protesta. 10 nene të kushtetutës ka shkelur Ilir Meta, prandaj duhet të shkarkohet. Ky është argumenti i mazhorancës që sot do të kërkojë ngritjen e një komisioni hetimor për shkarkimin e presidentit. Shkeljet kushtetuese janë përmbledhur në një raport të Komisionit të Ligjeve që thotë se presidenti ka shkelur kushtetutën e ka marrë njëkohësisht tagrat e sovranit dhe kuvendit, tërsjell arbitrarisht me pushtetin, ka anuluar gjithashtu datën e zgjedhjeve dhe ka cënuar parimin e të drejtës së qytetarëve si sovran për të zgjedhur dhe për tu zgjedhur. Partia Demokracia e Re përbën shumicën e re parlamentare në Greqi duke lënë pas partinë e Syrizas. Kreu i kësaj të fundit, Aleksis Tsipras, e bëri deklaratën e parë me një herë sapo dolën rezultatet e sondazheve pas mbylljes së qendrave të votimit. Qytetarët e kanë bërë zgjedhjen e tyre, tha i paramediave. Sovraniteti i tyre mbetet në plan të parë. E telefonova Mitsotakisin për ta uruar, nuk dua të jem si paraardhës i ri. Prandaj e ftoi atë që t'i dorëzoj zyrën kryeministrore, duke falenderuar të gjithë pjesëtarët e partisë së tij për një fushatë intensive. Tsipras tha se qeveria e tij u përball me një sër problematikash në vend për të cilat luftoi çdo ditë me kokën lart për interesat e popullit grek. Banka më e madhe gjermane Deutsche Bank do të shkurtojë 18.000 vende pune për gjatë 3 viteve të ardhshme pjesë e riorganizimit radikal të saj. Pas një mbledhje, anëtarët e bordit drejtues të saj njoftuan edhe pritshmëritë për humbje në 2.8 miliardë euro për gjatë 3 mujorit të dytë të këtij viti. Deutsche Bank duket ende të specifikojë nëse vendet e punës që do të rrezikohen për këto shkurtime do të prekin filialet e bankës në New York dhe Londër. Sipas zyrtarëve të bankës, ndërkohë, kjo masë do të ndihmojë në arritjen e qëllimit kryesor, ruajtjen e 17 miliardë eurove deri në vitin 2022. Ishte gjithçka mbi informacione. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Faleminderit Erion. Faleminderit për gjithçka. Erion Dushi, zonë të tri me bllokun e dytë informativ, do të shihemi sërish për folur pak për mediat online, me Erion pak më vonë këtu në programin ton, por është tani koha për të parë se si do të jetë moti për ditën e sotme në rajon dhe në kontinentin evropian. Ju tham pak më herë çfarë mos bëni në avion nëse jeni duke udhëtuar, tani ju tregojmë pse ç'mod do të gjeni mbasi të zbrisni. Mirë, kemi Tanjën na thuaj. Përshëndetje sërish, në fakt për kontinentin evropian të paktën ato zona ku janë krejtësisht të kthjellëta, ka vranësira në pjesën më të madhe të Europës, megjithatë rreshjet gjatë pjesës së parë të ditës janë fokusuar në ekstremin verior lindor dhe më pak në zonat lindore duke përfshirë dhe Ballkanin. Ndërsa gjatë pasditës kemi një zhvillim të vranësirave në zonën e Alpeve, por edhe në gatishëllin iberik, kryesisht në zonat lindore të Spanjës, ku do të ketë rrëbeshje të erpashershme shiu. Për sa i përket temperaturave, temperaturat do të pasojnë një rënje me 2-3 gradë sërish në veri dhe në zonat qendrore, ndërkohë vetëm një rënje të lehtë prej me shumë rezerva 2 gradë, po mesatarisht 1 gradë Celsius më pak se sa fundjava në pjesën më të madhe të kontinentit evropian.
bën përjashtim vetëm ekstremi juperëndimor i Gadishullit Iberik, ku sot ka një zhvillim të një qendre ciklonare e cila ka sjellë dhe një rënje të temperaturave qinore para të ditës, por edhe në mesditë. Pjesa tjetër e kontinentit dhe kryesisht jugu sërish vjen me temperatura të larta, ku maksimumi do të jetë rreth 38 gradë Celsius. Shumë shkurtimisht për Shqipërinë, pra kanë sot moti kthjellët në zonat jugore dhe pjesën më të madhe të Shqipërisë qendrore, ndërkohë kemi gjatë ditës së sotme kthjellime dhe alternime me vranësira në zonat veriore të territorit shqiptar, ku do të ketë shirat e herë pas hershme. Nuk bëhet fjalë për sasi të konsiderueshme, të paktën gjatë ditës së sotme. Presim shira dhe freskim të motit pas fundjavës, pra nga e mërkura dhe në vijim. Kjo është informacioni i motit për Ballkanin, Europën, por edhe një rifreskim informacioni për territorin shqiptar. Okej, Tanja, faleminderit. Faleminderit. Ja ku e dëgjuam motin pra zonën zotëri për kontinentin dhe rajonin, shikojmë pak trafikun për kryeqytetin në këto momente. Shikojmë Tiranën se si shfaqet në hartën e Google-it, ku mund të shohim mjetet dhe lëvizjen e tyre dhe t'ju japim ju një tablo se ku kalohet më lirshëm e më shpejt në këto çaste në kryeqytet. Mund të dallojmë në krahun e majt lart të ekranit se hyrja në Tiranë është bërë vështirë. Nëse jeni në autostradën Durrës-Tiranë, pra do të shikoni që afrimi tek rrethrotullimi i Shqiponjës është i ngadalt, atje ka vishnja dhe të kuqe që tregon një lëvizje të ngadalt të mjeteve. Shihet se edhe dalja nga Tirana nëpërmjet rrugës së Dorkeko Unazës së Re është okej, me pak pritje në qendër saj ku ka një semafor pra në mes në kthimin për Nysberisht. Por shohim që Dritan Hoxha paraqitet edhe më e ngarkuar. Dalja në Tiranë nga kjo anë gjithashtu do t'ju kushtoj disa minuta. Është e rënduar Don Bosco, por jo aq sa ditë të tjera, po themi, gjatë kohës kur shkollat janë të hapura. Shikojmë rrethotullimin e zogut të Zi, kryqëzimin e 21 dhjetorit, të dyja janë ngarkuara. Më mirë duket bloku Basishanta dhe kryqëzimi atje, ndërkohë në unazën e sipërme shikojmë pra se ka ngarkesa në të gjithë gjatësinë e saj, tek kryqëzimi për shembull me bulevardin Zogu i Parë apo me rrugën e barikadave. Unaza e sipërme shkakton vonesa edhe për rrugën Siri Kodra që ka të vështirë daljen atje. Shumë e ngjeshur shihet tani në mëngjes rruga e Dibrës, duke nisur nga pak më lart se sa Selvia deri në takimin e saj me rrugën e barikadave. Rruga e Dibrës pra e ngarkuar, zonë zotëri, shumë e ngarkuar është gjithashtu edhe tek qendra spitalore universitare Nën Tereza lart, pra rruga e Dibrës zbritja nga Kino Studio kur mbrini tek Shkolla e Bashkuar dhe qendra spitalore universitare Nën Tereza do të jetë ngadalt për ju. Edhe Unaza atje kur afrohet pra me kryqëzimin me rrugën e Dibrës ka ngarkesë. Gjithashtu shihet e ngarkuar edhe kryqëzimi i rrugës Hoxha Tasi me rrugën Bardhyl në Unaz. Më mirë paraqitet Bryli dhe pjesa e Ministrisë Punëve të Jashtme, ka vetëm pak vonesë, po qarkullohet më lirshëm se sa mëngjeset të tjera, ndërkohë që ka ngarkesë tek ura e rrugës së Elbasanit. Pra e gjitha ai kryqëzim në gjitha anët që kur jeni për shembull në bulevardin Jeanne d'Arc tek ura e tabakëve apo në rrugën e Elbasanit duke ardhur për në Tiranë nga ai drejtim, do të keni vonesa sepse shihet që është në vishnje dhe të kuqe, pra ka trafik të ngadalt në atë zonë të qytetit. Kaq për Tiranë. Okej, në rregull, besoj u shërbejmë ky informacion, por ne vazhdojmë më tej me informacionet tona. Do të lidhemi me Kristin tani për të marrë të dytat që vijnë nga sporti në Dita Jonë. Të dytat ka informacione. Po, transferta dhe markato. Po, ka besoj lajme mjaftueshëm. Kristin, ja për ty. Do të ndalemi fillimisht tek një lajm i rëndësishëm në zhvillim i fundjavës që ka të bëjë me një prej futbollistëve të kombëtarës dhe është Etrit Berisha, ai i cili ka lënë pas 3 sezonesh Atalantën dhe është transferuar tek italianët e Spal. Portieri i kombëtarës shqiptare u prezantua në klubin e ri këtë të shtunë, duke humbur kështu përfundimisht mundësinë për të luajtur në Champions League sezonin e ardhshëm pas kualifikimit të arritur nga Atalanta. Berisha është marrë në formën e huazimit dhe detyrimit të blerjes sezonin e ardhshëm, sidoqoftë me plotësimin e disa kushteve që nuk janë bërë publike. Gjatë sezonit të kaluar ai humbi vendin e titularit tek Atalanta dhe transferimi i tij në një klub tjetër përflitej prej kohësh. Shohim tani zhvillimet nga vendi. Trajneri i Kukësit Ernest Gjoka është optimist për një rezultat pozitiv ndaj Debrecenit në Europa League. Tekniku i Kukësit ka folur edhe për fazën përgatitore që ekipi është duke zhvilluar në Ohër. Sipas Gjokës, ekipi është në formë të mirë dhe nuk ka asnjë dëmtim. Për teknikun, edhe pse kampionët e Hungarisë janë favorit, skuadra e tij është përgatitur mirë për këtë ndeshje. Ndeshja me Debreçenin është ndeshje shumë e vështirë, është ndeshje me një nga ekipet më të mira të kampionatit hungares. Ne jemi munduar gjatë gjithë kësaj kohe ta studiojmë mirë nëpërmjet videoanalizave tona. E njohim shumë mirë kundërshtarin, njohim lojtarët, kushtet e tij, njohim cilësitë që kanë ato
njohim anën e mirë dhe disa anë jo të mira që ka skuadra, por gjithsesi do mundohemi që me grupin që kemi të bëjmë më të mirën e mundshme për ta kthyer një gjë të pamundur në të mundur për të kaluar deri në sukses. Do të kalojmë tani tek garat e MotoGP. Marc Marquez nuk ka të ndalur pasi ka fituar edhe çmimin e madh të Gjermanisë. Për pilotin spanjoll kjo ishte gara numër 5 e fituar gjatë këtij kampionati, ndërsa kryeson renditjen shkëputur ndjeshëm nga ndjekësit. Marquez dominoi me Hondën e tij që nga starti përgjatë gjithë garës, duke lënë pas Vinales me Yamaha, i cili u renditi dyti, dhe Hondën tjetër të Crutchlow. Pilotët italian ishin larg podiumit në këtë garë, me Petruccin që u pozicionua i 4-ti, Dovizioso në vendin e 5, ndërsa Valentino Rossi nuk arriti dot më shumë se vendi i 8. Këto ishin zhvillimet shkurte edhe për këtë blok të dytë sportiv. Faleminderit Kristi për informacionet, ndërkohë që ne vazhdojmë me Dita Jonë, ju kujtojmë edhe ftesën që kemi bërë në Facebook në faqen tonë A2CNN, pra na dërgoni foton që mund të personifikojmë më së miri dhe fundjavën tuaj, natyrisht me vendodhje për të kuptuar se ku jeni. Dhe kemi ndërkohë faqen e Facebookut të A2CNN, na kanë ardhur mjaft komente dhe për shembull e para vjen nga, nëse Blendi të kujtojë, kemi patur ftuar në emision zonjën Anila Hyka Zmorgrav, është ajo fizikania e cila punon në po themi në vendet më të mira të punës që ka të bëjë me Norvegjinë dhe edhe me Francën gjithashtu. Po kjo është nga Kepi Rodonit, Nga Kepi Rodonit, që vjen pikërisht, është një kolege e saj norvegjeze dhe ka bërë pikërisht këtë foto nga Kepi Rodonit. Anila më shkruante dje dhe na përshëndeste dhe stafin e programit. Që ka bërë edhe shqiponjen atje. Roni na ka shkruar gjithashtu, ka postuar një video, siç po shikojmë nëse bëjmë një dalje aty, lutem. Shikojmë është kjo video që vjen nga Radhima, e ka bërë video pra. Prezantimin e vetë Roni dhe jemi xheloz Roni, duket bukur. Eci ndërkohë më poshtë, kemi me Ermalin, pra meqense gjitha rrugët në plazh do të ishin të izoluara, me sa duket ka preferuar Malin. Këtë ditë këtu në Tiranë kam përshtypjen, a? Po, besoj do ta kishte vendodhjen gjithsesi, nëse kthehemi mbrapa dhe e kuptojmë. Afër Petrelës, pra është një nga pishinat afër Petrelës, shumë bukur. Mirë, ndërkohë Enkelida na shkruan që është në Vlorë, duket nga perëndimi, s'ka se si tjetë ndryshe. Okej. Po, Jona, duket që është në Vlorë. Edhe kjo është gjithashtu atje, po, shpedonale, po, lungomare. Anës detit, po. Shumë mirë. Në New Jersey na shkruan Andi, Avalon, New Jersey, ja ku na çon edhe foton. Faleminderit Andi. Plazh amerikane mund dallosh ti e kupton, besoj. Amerikanët e bëjnë plazhin ndryshe, nuk i ke ato shezllonet tipike shqiptare të rreshtuara. Ashtu po secili mund të ketë çadrën e vet apo merr atë karrikën e vet, dhe është po të dallosh një gjë nuk dallon asnjëherë plera në plazh. Po kemi Aida mos gaboj këtu është në Porto. Duhet si Porto Romano, po. Porto Romano, po, diçka e tillë, po, sepse mbaj mend komente që ka bërë pak më poshtë. Nëse shikojmë këtu Zefi është në në Velipoj, po, ja ku na ka shkruar dhe na ka sqaruar. Përshëndetje nga Velipoja. Ndërkohë Ariani na shkruan që është në Suedi. Po, duhet nga flamuri. Megjithëse palmat atje janë në Suedi? Apo është flamuri suedez? Ai fjalë na ka shkruar dhe vendodhjen, ë? Po, që janë në Suedi? Stromstad Spa and Resort, Suede, nuk besoj se. Shikoj, okay, diçka po dallet tani që palmat atje janë në kosha, ndoshta i fusin brenda në dimër. Se po imagjinoj që palma në dimrin suedez. Edhe dursi nga Rudina që na ka dërguar dhe këtë perëndim. Bukur. Faleminderit Rudina. Jemi në Livav, natyrisht, edhe këtu qyteti fantastik, është shumë i bukur, s'ka nevojë për koment. Pastaj më poshtë jemi Gjiri Lalzit nga Blerta, na dërgon këtë foto. Dhe ky zotëria që ishte në Turqi dhe në ujë, ndërkohë në Antalya diku atje. Po, është një nga rezortet atje. Falenderojmë Admirin për foton që na dërgoi dhe natyrisht gjithë ata që janë bashkuar nismë son. Dhe që do ta bëjmë her pas here, mua më pëlqen këtu dhe komunikimi me teleshikues, dhe mos në fundjavë sepse është ndërveprues, angazhues, ju bëni pjesë e programit në këtë mënyrë, pra keni ende kohë që ta bëni këtë gjë, kemi kërkuar në Facebookun e A2CNN-it që të na çoni fotot më të bukura që shkrepët këtë fundjavë, pra na tregoni se ku keni shkuar në këtë formë dhe është mjaft e mirë siç e bëm Shumë bukur. Më pëlqen aq tepër që fotot vinë nga brenda dhe jashtë vendit e kjo tregon që na ndjekin teleshikuesit dhe janë besnik ndaj programit tonë. Vërtet faleminderit, ju përshëndesim gjithëve. Mirë, Hagaj do të vi bashkë me ne këtu në studio mbas pak minuta zonjë zotrim për të folur për politikën që do të sjellë kjo javë. Kthehemi mbas pak.
Kemi edhe njerë këtu në Dita Jonë ekranin a 2 CNN, kësa radhe bashkë me producenten Merita Hakle, e cila në bashkohet të hënave për të folur për politikën e një jave. Merita, mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Do të themi mirëmëngjes, mirë se ke ardhur dy fish, jo vetëm sot në studio, por edhe je rikthyer në Shqipëri pas prezencës tënde në samitin e Ballkanit Perëndimor në Poloni. Në Poznan, po? Në Poloni. Na trego pak, për dikë që nuk e di fare se çfarë është ky samit, se çfarë është dhe çfarë ndodhi atje. Samiti bëhet në kuadër të procesit të Berlinit dhe ishte hera e 6 që bëhej, ishte nis me kancelares Angela Merkel që në 2014, është një lloj mundësie duke pasur parasysh vështirësi që po has Bashkimi Evropian dhe Ballkani Perëndimor, pra për zgjerimin më tej të Unionit me vendet e tjera. Kancelare Merkel mendoi se si Ballkani mund të shëndoshej së brendshmi, qoftë nga pikpamja e lidhjes shteteve me njëri tjetrin, pra lidhjes nga ana infrastrukturore, pajtimi mes shteteve dhe ajo lidhje që bëhet edhe përmes organizatave të shoqërisë civile, përmes projekteve të ndryshme që shkrin, le të themi, edhe marrëdhëniet mes popujve të Ballkanit në mënyrë që të jenë si një grupim që shkon drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, po duke realizuar disa standarde së brendshmi për të përafruar me standardet e Bashkimit Evropian në momentin që Ballkani Perëndimor të jetë gati për ta hedhur këtë hap. Në fakt u fol shumë edhe për fondet që Bashkimi Evropian dha për disa nga vendet e Ballkanit Perëndimor dhe fakti u komentua që Shqipëria ishte jashtë këtyre fondeve. Patëm dhe një reagim të zotit Basha, i cili vinte fajin natyrisht e shikonte si një qëndrim që Basha dhe ndaj qeverisë së korruptuar të zotit Rama. Në fakt ku qëndron e vërteta? Në të vërtetë, këtë vit Shqipëria nuk përfitoi asnjë projekt. Kjo është për fajt të administratës tonë që nuk arriti të paraqes një projekt në mënyrë që të bind Bashkimin Evropian që të financojë diçka të tillë, apo ishte e konceptuar në mënyrë të tillë, mënyra e shpërndarjes së fondeve nga Bashkimi Evropian. Kjo nuk është se është zbardhur nga ana e qeverisë shqiptare, e cila duke parë edhe le themi numrin e madh të reagimeve, jo vetëm nga zoti Basha, po më herët pati reagime dhe më pas ka pasur zoti Basha lidhur me mungesën e projekteve të financuara këtë vit nga ana e Bashkimit Evropian. Pati një reagim për të justifikuar, le të themi, lidhur me këtë mungesë financimi, por në fakt parat që ne kemi marrë këtë vit janë një para 5.5 milion që janë asistencë për projekte të mëparshme të përfituara nga Shqipëria. Nuk është hera e parë që nuk përfitojmë, ne nuk kemi përfituar as në samitin e Triestes, i mbajtur para 2 vitesh ky. Vendi që ka përfituar më shumë në total është Bosnia e Hercegovina në fakt, ka përfituar shumë projekte dhe këtë vit Bosnia kishte 3 të tjera, 3 kishte Maqedonia, 1 Kosova dhe 1 Serbia. Në total, në gjithë të samitet, Shqipëria përsëri ka përfituar më pak se të gjitha vendet. Nuk e tregon edhe për pafsin tonë për të shkruar projekte të fituese. Si duket kjo është një mangësi shumë e madhe që ka administrata shqiptare, është një mangësi që është në fakt edhe tek pjesa e projekteve, po që është hasur edhe në përgatitjen që ne kemi edhe për pjesën e përputhjes legjislacionit me Bashkimin Evropian, ndryshimet e herpasershme të administratave, sa herë që partit vinë në pushtet, le të themi, përgatitet një grup për të parafruar vendin, më pas ai grupi zhbëhet se do vi dikush tjetër dhe ka bërë administratën jo shumë. Po leta themi megjithatë ky pjesa ekonomike nuk është e vetmja që ndodh atje, sepse ti nuk ishe atje për të raportuar mbi këtë samit, ti ishe e ftuar, pra ishe pjesëmarrëse në samitin e Ballkanit Perëndimor. Sa vjet ishin në total? Atë është një samit shumë i madh dhe me sa kuptoj është edhe sepse Rama ishte, pra ka njerëz nga shoqëria civile, nga mediat, kush janë të ftuar? Aktorë të ndryshëm të këtyre? Janë aktorë të ndryshëm, ishin rreth me shifra që unë pash ishin rreth 700 pjesëmarrës në samit. Ishte një samit, vetëm salla e medias ku ishte prezenca ishte
shumë e madhe me një praninë. Janë 6 vende të Ballkanit Perëndimor, ishin ministerialet e ministrave të jashtëm, ministrave të brendshëm dhe ministrave të ekonomisë, të cilat takime ju paraprin takimeve pra të kryeministrave me kancelaren Merkel, sekundërisht aktivitete të ndryshme të shoqërisë civile që ishin të ftuar për të raportuar për fushat e caktuara ku është targeti i tyre, sikundër patëm edhe paraqitje nga ana e Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal të Barometrit të Ballkanit me të dhëna të mjaft të detajuara që ju futej në detaj të gjitha vendeve të Ballkanit, perceptimi i shoqërisë për të gjitha fushat ku çështja e korrupsionit, qoftë politika e korruptuar, gjyqësori korruptuar dhe çështja e largimit të trurit nga këto vende ishin, le të themi, si më të spikaturat në këto, sikundër edhe problematikat e forta të biznesit. Sa u fol edhe për çeljen e negociatave në tetor, sepse pam edhe një fjalim të zonjës Malinda Bregu, e cila i mshonte këtij fakti dhe që duhen hapur. Edhe Mogherini gjithashtu pati një deklaratë duke thënë që duhen hapur negociatat pra në tetor. Janë vërtet ato shpresa që kanë bazë apo janë thjesht një dëshirë që si shpeshherë ndodh nuk janë të bazuar? Zonja Bregu edhe kur ka qenë këtu Ministra e Integrimit, por edhe kur ishte në opozitë si kryetare e Këshillit të Integrimit Evropian, i kam shuar fort asaj kohë idesë që Bashkimi Evropian duhet hapte negociata të paktën me kapitujt kryesor që janë korrupsioni dhe krimi për një monitorim më të rreptë të Bashkimit Evropian mbi administratën tonë, mbi mënyrën se si do të bëhet. Dhe duke qenë në këtë linjë, ajo gjithmonë i kam shuar kësaj ideje që negociatat ndoshta është më mirë të hapen për këtë fusha, duke pasur parasysh që monitorimi në këtë moment i Bashkimit Evropian mbi vendet dhe aktualisht pra për Shqipërinë do të bëhej shumë më i rreptë, pra do ishte më e predispozuar Shqipëria për të përmbushur në këtë lloj faze këtë situatë. Çështja e negociatave ishte më shumë inkurajuese, sepse nuk është se ka një qasje të vërtetë dhe të fortë. Fjalimi më interesant ishte fjalimi i presidentit polak, i cili i mshonte shumë që po nuk mund t'i lëmë vendet e Ballkanit Perëndimor në këtë mënyrë, sepse do izolohen edhe më shumë, do fillojnë të rikthehen probleme mes tyre edhe më shumë. Nuk patëm një mesazh të qartë që tetori është dita kur është le të themi edhe brenda Bashkimit Evropian njerëzit janë të ndarë, meqë jemi tek ishit në Poloni dhe në pozën në të rast, Donald Tusk, presidenti i Këshillit Evropian, e ka shprehur disa herë, domethënë dhe kjo pjesa lindore, pra vendet që vinë nga isha Europa qendrore lindore në Bashkimin Evropian, siç është Polonia, janë shumë të vendosura dhe të qarta për Ballkanin, por nga ana tjetër pastaj ke skeptikët në Hollandë, Francë. Tek konferenca për shtypje më shohej shumë edhe gazetarë që pyesnin qëndrimit të Francës. Presidenti Emmanuel Macron është më skeptiku në gjithë këto, sepse kërkon një qasje të tjetër, një qasje të re, jo të ndalim të zgjerimit, për një mënyrë tjetër se si mund të qasesh. Je ne sais quoi, do të thoshin ata që s'merret veç se ç'është. Dhe duke i dorëzuar edhe vetë Zaev, i cili ishte në konferencën për shtyp si personi zyrtari i shtetit që së bashku me homologun e tij bullgar Borisov do të presin vitin e ardhshëm samitin e Ballkanit Perëndimor. Edhe vetë Zaev kur u shpreh ishte i dorëzuar që po ne duhet të bëjmë punët tona brenda vendit, duhet të lidhemi me njëri tjetrin, duhet të shëndoshemi si Ballkan dhe pastaj të shpresojmë integrimin. Edhe vetë artikulimi i Zaevit duke i pesimist. Duke i pesimist në Mita të Merita, çfarë perceptimi kishte për ngjarjet e fundit politike në Shqipëri, për zgjedhjet, qoftë edhe për situatën, pse jo edhe për protestat e pandërprera të opozitës? Ndiheshe kjo lloj atmosferi përcilleshe deri atje apo jo, nuk përcillej dhe duke i sugur Shqipëria ishte disi si e lënë më njanë, domethënë kur mendojmë që procesi Berlinit u hap me konferencën për shtyp në 2014 të Merkel me kryeministrin Rama dhe mëtej duke si ylli i samiteve në ato kohë ishte kryeministri Rama, kësaj herë jo ishte zoti Zaev, kryeministri Maqedonas dhe sigurisht me merit për shkak të marrëveshjes që Maqedonia firmosi me Greqinë.
po nuk ndihej pjesa e Shqipërisë. Domethënë, nga ana politike nuk është se ne prisnim diçka nga ky samit, edhe vetë samiti nuk e ka atë, le të themi, shkëlqimin e viteve të para të mbajtjes së tij, pikërisht se vërtet Bashkimi Evropian jep para, financohen projekte, po nuk është se ka përparim. Dhe ndoshta është vetë situata politike në të gjithë vendet që e pengon edhe zhvillimin ekonomik, këtë lloj fryme që vendoset mes vendeve. Janë samitet vendeve. Deri diku marrin e formën e një efekti qetësues, saqë sa progresi i vërtet. Edhe kryeministri Rama në ato komunikim që pati me gazetarët e refuzoi të fliste për politikën e brendshme. Megjithatë, ne kemi protestë sot në orën 20 dhe shikojmë se çfarë do ndodhi, 1200 forca pra policia ka angazhuar. Çfarë si mendon, do të kemi atë rikthimin e atyre protestave tradicionale të Partisë Demokratike dhe të opozitës, 30 qershorin fundit të ku zgjedhjet, votimet, siç thon ata, u bën, Rama realizoi dëshirën e tij, po tani? Po tani është pyetja që nis përsëri nga e para, se çfarë ndodh. Se çfarë ndodh tani? Do të presim për të parë se si do të jetë protesta. Nuk më duket se është karikuar si një protestë e dhunshme. Po megjithatë kemi parë një tur të këtyre ditëve të fundit të zotit Basha, kryesisht në rrethet që janë rreth Tiranës, për të mobilizuar strukturat për të paraqitur. Sigurisht momenti për opozitën është i vështirë, pasi një premtim, nëse mund ta quajmë kështu, që nuk do të kishte zgjedhje me 30 qershor i zotit Basha, nuk është mbajtur, patë zgjedhje me 30 qershor. Janë vetë kryebashkiakët e opozitës të cilët e ndoqën kryetarin e Partisë Demokratike, strukturat në gjithë deri në këtë situatë, dhe sot kemi ata që mund të rezistojnë nëse do të alshojnë zyrën apo jo, ka artikulime të tilla nga disa prej tyre. Ne do të presim për të parë si do të shkojë protesta sotme. Ndoshta është një protestë që opozita edhe një herë do të matë forcën e vet, qoftë nga pjesëmarrja, mënyra e artikulimit, mënyra se si do të shprehet zoti Basha, çfarë strategjie do të ndjekin tani dhe në vijim, pasi janë 2 muaj verë deri në shtator, korrikut e gushti janë të vështirë për të mbajtur sistin protestash, nuk ka ndodhur. Që do thotë, Merida, për t'i vënë gjërat në kontekst, je producente e politikës këtu, dhe nuk je e re në këtë punë, e bën prej shumë vitesh, e një, megjithatë nuk je në gjendje të na thuash se si do të jetë protesta sot, sepse nuk dihet. Ka një paqartësi, dalloj një paqartësi tek protestat, sepse mua më duket sikur ti ke një mënyrë se si ti proteston. Ti je, po themi, i paqë në protesta dhe bën ato lloj proteste, siç ishin ato me lanternat e ato dritat që u ngritën në qiell, ose ti je i Molotovit dhe bën ato lloj proteste. Këto protesta i kanë bërë të dyja, herë ashtu, herë kështu, herë ashtu. Si ta shpjegojmë këtë? Strategjika që në mbajtja e atyre protestave, herë kështu dhe herë ashtu. Prandaj do të presim për të parë çfarë strategjie do të ndjekim me këtë protestën e sotme dhe në vijim. Në të vërtetë, presioni i madh, protestat me Molotov, protestat me kapsolla, protestat dhe së bashku shoqëruar me aktin ekstrem të djegjes së mandateve, shërbyen për një lloj mobilizimi në radhët e opozitës për të treguar qëndrueshmëri dhe forcë që po do të shkohet drejt bllokimit të 30 qershorit me çdo kusht. Megjithatë, presioni i fortë ndërkombëtar ndaj Partisë Demokratike se kështu vetëm se sa e largon le të themi partneritetin me ta nga ana e Partisë Demokratike dhe mënyra se si do shkojë pastaj me 30 qershor bën që Partia Demokratike të mund të realizonte protesta paqësore dhe paqësore. Një objektiv të qartë që tjetë e matshme, e kam parasysh për shembull projektet, kur ti shkruan një projekt duhet të kesh si matet suksesi ose dështimi i projektit që ti ke. Ka një matje të suksesit apo dështimit të këtyre protestave? Domethënë, cili është objektivi? Në orën 8 darkës mblidhemi. Çfarë ndodh? Ajo çfarë ne mund të lexojmë nga reagimi i qytetarëve apo i strukturave, niveleve të dyta të treta në radhët e demokratëve, është një lloj, nuk e di nëse mund ta shprehim zemrim, pse u la të ndoste 30 qershor. Pra është edhe kjo parë. Zemrim me kë? Drejtuar te kush? Me Lulzim Bashën. Po pra ka shumë të zgënjur në fakt, ne kemi diskutuar. Po këta do dalin. Angazhimi i tyre ishte që të bllokohej 30 qershorit dhe ne e pam që ata 30 qershorin duke parë edhe ngjarjet në përkëzatëse të ndryshme. Pra, patëm një paralajmërim se çfarë mund të ndodhte me 30 qershor nëse Lulzim Basha do të ishte i vendosur që ajo të ndodhte. Pra, kishim sigurisht, pastaj është lideri i cili madh
se vlen dhuna në këtë rast në 30 qershor apo nuk vlen, dhe pastaj do duhet ta përcjell atë mesazh të tij, duhet të di ta përcjell, le të themi, të mesazhet e tij tek protestuesit, tek mbështetësit, tek demokratët të cilët sot janë gjithë pa punë. Por ne do të presim për të parë edhe se si do të komunikoj, si do të vijojë komunikimi i tij me ndërkombëtarët. A ka pasur një garanci nga ana e Bashkimit Evropian, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, që po, unë nuk bëj dhunë me 30 qershor, unë e lë të ndodh 30 qershorin në mënyrë paqësore, por çfarë ndodh më pas? Ne për herë të parë kemi parë një deklaratë paraprake të OSBE-dirit për ditën e zgjedhjeve që ne nuk e kishim parë më përpara në atë mënyrë, të kopsitur në shumë detaje që të paralajmëronte se gjërat nuk kanë shkuar mirë dhe nuk ishte garë dhe zgjedhësit nuk u lanë të lirë për të votuar, qoftë presioni ishte nga të dy palët. Nuk është një gjë përfundimtare dhe qartë. Nuk është përfundimtare, por duke pasur një sinjal të tillë. Është kjo mjaftueshëm për një protestë Ne fortë. mund të dalim pas 2 muajsh në një raport përfundimtar dhe të tjerët ndërkombëtarët presin certifikimin nga ana e OSBE-dirit se si do të konsiderohet procesi zgjedhor në përputhje me standardet e larta të OSBE-s apo jo, në përputhje me konventat europiane apo jo, dhe në raport me këtë mund të veprohet. Janë shumë të panjohura një gjithë të proces se si mund të veprojë Partia Demokratike dhe opozita. Sikundër se si mund të shkojë, se si mund të ecë Edi Rama, kryeministri, me zgjedhjet që ndodhen me 30 qershor, të cilat kanë të gjithë problematikat e mundshme të një procesi zgjedhor, dhe Partia Socialiste e Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po bëjnë përpjekje të sforcuara për t'i dhënë formën e një legjitimimi, megjithatë është mjaft e vështirë. Është vërtet asgjë lehtë në Shqipëri, zonë zotrin. Do të kthehemi mbas pak për folur edhe më shumë do flasim pak për rrjetet sociale, për politikën. Do të kemi zonë Edi Paloka sot këtu për protestën e sotme. Merita, shumë faleminderit për çdo fjalë. Çdo të hënë me Merita Haklajn këtu për të sqaruar diçka mbi politikën shqiptare. Mirë, shumë mirë, ne shkëputemi për pak dhe do të jemi me Erionin, me rrjetet sociale, dhe më pas do të vazhdojmë me rrjetet normale të emisionit tonë. Mos u largoni. Okej, ja ku jemi prapë, zonë Ajo fota e fundit me atë plazhin në New York ishte shumë breslënse. Fundjava në Coney Island. Dhe na ankohemi me dursin në mes të gushtit. Le të shikojmë tani se çfarë ndodh nga rrjetet sociale, ajo ndushin këtu me ne për të na treguar pak mbi postimet. Ka plazhe edhe në rrjetet sociale. Por ne nuk do ndalim te pjesa e plazhit, por te pjesa e politikës, ajo që shoqëron për ditëshmërinë tonë tani më prej disa muajsh,
ndoshta për disa njerëz është bërë gati e mërzitshme për sa kohë që kanë braktisur çdo gjë që ndodh rreth lajmeve të fundit dhe zhvillimeve politike, krizës politike. Dhe sikurse e patë edhe ju gjatë postimeve në pyetjen e ditës, automatikisht të gjithë njerëzit shohin ku të kalojnë fundjavën e tyre. Por nuk është e tillë fundjava për kreun e opozitës Lulzim Basha, i cili ka nisur turin e takimeve në rrethe që të ftonte njerëzit të merrnin pjesë në takimin e sotëm në tubimin e opozitës përpara kryeministrisë, dhe të shohim se si do shkojë ky, do jetë në formën e një marshimi apo do jetë sikurse protestat e mëparshme dhe ajo e fundit. Basha gjatë ditës së dieshme është ndalur në Kamës, Vorë dhe së fundmi në Durrës, kur jo më larg se 2 ditë më parë ishte në Kavaj, Lushnjë dhe në qytete të tjera të Shqipërisë, kundër të tjera i tha mbështetësve të tij se masivisht duhet i bashkohemi protestës së ditës së nesërme për të treguar se të gjithë bashkë do ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Evropa. E nesërmja është bashkimi i qytetarëve evropian që luftojnë për vlerat e parimet evropiane, tha Basha, një status ky që njëkohësisht e ka ndarë edhe në profilin e tij në Facebook, qoftë shoqëruar gjithashtu edhe me një video ku tregon pikërisht pjesëmarrjen në protestën e sotme. Kaloni ju lutem tek postimi i zotit Basha. Nesër, pra sot më 8 korrik në orën 20, bashkohemi të gjithë në Tiranë, thot ai, si njerëz të lirë me dinjitet, prindër, motra, vëllezër, bie-bija shqiptarësh kurajoz, të gjithë bashkë kundër diktaturës së krimit në mbrojtje të lirisë dhe dinjitetit për familjet dhe fëmijët tuaj, për Shqipërinë si gjithë Evropa, asnjë hap pas. Por çfarë ndodh? Postimeve të Bashës si shkon pas kryeministri me një thënie nga Victor Hugo, Martin Luther King, i cili i referohet pikërisht kësaj çështje së pushtetit, protestave të opozitës dhe akuzave të shumta të saj në qendër kanë gjithmonë kryeministrit. Përtej aspektit moral, thot Rama, limiti i protestave të dhunshme qëndron në faktin se ato s'të çojnë në fitore dhe këtë e dinë edhe ata që i bëjnë. Pra, protesta e dhunshme s'është revolucionare, por reaksionare, sepse ndjell humbjen, fokusuar kështu tek shprehja e Martin Luther King dhe për të dhënë një përgjigje indirekte të gjithë opozitarëve të bashkuar dhe thirrjeve të ndryshme që kanë bërë ata. Ministri i diasporës, ndërkohë, pikërisht Pandeli Majko, ka dashur të reflektojë nëpërmjet një fotoje 2 prej shqiptarëve të cilët kandidonin dje në zgjedhjet greke. Flasim këtu për zgjedhjet që tani më u fituan nga Partia Demokracia e Re, që ishte opozitare deri më dje. Mitsotakis tani do të jetë kryeministri i ri i Shqipërisë, por në garë së bashku me partitë e tjera dhe kryesisht me Pasokun në këtë rast, ishte edhe Fatos Manaj, por njëkohësisht edhe Eda Gemi që konkurronin dhe kandidonin kështu për komunat në kryeqytetin Athinë. Lem pas këtë lajm për të zhvendosur tek një tjetër ngjarje e cila poshtoi rrjetet sociale gjatë ditës së dieshme, ishte dhunimi i automjetit të analistit Fatos Lubonja, një vëmendje të madhe mori duke nisur që nga presidenti e të gjithë emrat e tjerë të politikës, duke akuzuar me spalësh pastaj se cili ishte autori dhe kush e shkaktoi këtë gjë. E para ishte Monika Kryemadhi, e cila ndër të tjera thotë të frymëzuar nga dhuna e pushtetit dhe mbytyjes së demokracisë prej atyre që kanë rrëmbyer shtetin, simboli i lirisë së mendimit. Fatos Lubonja është kthyer në viktim të një sulmi të dhunshëm. Kjo dhunë, thot ajo, e shtruar sot është modeli që Edi Rama frymëzon çdo ditë me sulmet e tij për një rrugaçi dhe banditi politik ndaj kritikëve të qeverisë të tepsisë së skandaleve. Dhuna ndaj mendimit të lirë nuk ka vend në demokraci, përfundon statusin e saj Monika Kryemadhi, të cilët i shkojnë pas edhe një sër emrash të tjerë, sikurse është Lefter Maliqi, i cili ndër të tjera thotë se megjithse s'është habi, thot, pasi njerëzit e rregullt e bojkotuan votimin fars monistë të 30 qershorit. Ky është sulm ndaj medias së lirë dhe duhet dënuar me ashpërsinë më të madhe të ligjit, por jetojmë në një vend që ligji godet të varfrit, thot ai, dhe kundërshtarët politik. Krimi merr mbrojtje nga rilindja e lidhur me oligarkët. Gjithashtu Albana Vokshi ka dashur të referohet ngjarjes e cila ndër të tjera akuzon drejt për drejt kryeministrin Rama, i cili nëpërmjet një statusi në Twitter pak ditë më parë, sikurse e shihni 28 qershor, ku shkruhej apo thuaj Rena është më e kollajshme se puna shqyr që janë qimrat.net, balli fari rakipi piklesh me krastën.com me Andi Lubonjë.al. Pra, një sër analistësh që sipas kryeministrit flasin gjëra që nuk janë të vërteta dhe i futën këtë akuzën e Kazanit, sikurse ka thënë prej kohësh. Gur mbi makinën e analistit Fatos Lubonja, guri, thot Albana Vokshi, që për nga mallësia duket sikur të jetë shkulur nga sheshi Skënderbeu, u hodh mbi makinën e publicistit, i kërcënuar dhe shantazhuar direkt disa herë për qëndrimet e tij kritike ndaj kryeministrit Rama dhe kryebashkiakut Veliaj. Koalicioni 7 organizatave ndërkombëtare për lirinë e medias titullon ajo më poshtë, janë bashkuar kësaj qendrese e cila akuzon drejt për drejt kryeministrin dhe mbështetësit e tij për një sulm të tillë. Kalojmë tek postimi i fundit, është një nismë, le të themi, e njërës prej deputetëve të parlamentit të Shqipërisë, pikërisht Rudina Hajdari ka dashur të njoftojë nëpërmjet një statusi që pagën e saj një mujore e ka lëçuar për vizitën në një shkollë, sikurse është bërë
tani më tradit nga njësër emrash, por kjo është rasti i rrallë ndoshta apo edhe i shumt që e reklamojnë këtë gjë për ta bërë të ditur. Duke ka qenë në shkollën Kolshiroka dhe duke parë që atje gjendja është jo e favorshme për një studim, ka dhuruar pagën e saj në mënyrë që të blihen librat e nevojshëm për studimin e detyrueshëm, sikurse janë gjuha dhe letërsia për bibliotekën e kësaj shkolle, në mënyrë që nxënësit të kenë mundësinë që të lexojnë edhe mos t'i mungojnë librat për tu arsimuar kështu sikurse duhet. Në funksion të tyre, thot ajo, do të vihet gjithashtu edhe në dispozicion një kompjuter i cili do të shërbejë dhe do të funksionojë për nxënësit për realizimin e projekteve, detyrave të kursit apo aktivitetet të tjera. Këto ishin gjithçka që ndodh në rrjetet sociale të përmbledhura në pak minuta. Shumë faleminderit. Faleminderit Erion që ishe me ne, dhe ndërkohë ne ju lëmë për pak minuta publicitet dhe më pas do të jemi me zotin Paloka këtu në studio për të mësuar diçka më shumë edhe rreth protestës së opozitës që pritet sot në orën 20 pra në darkë në kryeqytet. Rikthehemi. Stilin tënd me deri në 50% zbritje në koleksionin Pramber Ver, do të thotë të shijosh verën ashtu siç di vetëm ti. Top Tani në zemër të Tiranës. Kjo është fibra optike, teknologjia më e lartë e transmetimit të internetit, me shpejtësi 1 gigabit për sekond dhe pa shkëputje në rrjet. Për herë të parë në Shqipëri, vjen deri në shtëpinë tuaj vetëm nga Digicom. Digicom, roke fibrën. Kemi dhe një këtu në studio, zonë zotrin, tani për të biseduar me nënkryetarin e Partisë Demokratike, zotin Edi Paloka, i cili na bashkohet sot në studio, ditën kur Partia Demokratike organizon të parën protest pas 30 qershorit, do të ndodhi sot në orën 20 këtu në kryeqytet. Zoti Paloka, mirë se ke ardhur. Mirë se u gjeta. Flasim pak për protestën e sotme. Çfarë pritet që të sjellë kjo protest për kryeqytetin dhe për skenën politike? Unë besoj që në radhë parë kjo është një protest që ne kemi mbledhur direkt mbas farsës së 30 qershorit, do ketë komponent, po një nga komponentët kryesorë do të jetë falënderimi për qytetarët, dhe besoj edhe mbrëm kryetari i Partisë Demokratike ka bërë qartë, ka bërë thirrjen e tij për të qenë gjithë pranishëm me familje, si protestën e fundit, me familje, me fëmijët, ndoshta kush e shef të arsyeshme, dhe thash, komponenti kryesor është një falënderim për qytetarët shqiptar që nuk ranë pre e farsës 30 qershorit. Sigurisht do të ketë gjithë elementet e tjerë, një proteste, por ajo pyetja që ju e bëni vazhdimisht dhe për fat të keq e bëjnë shpesh edhe të tjerë, jo do jetë paqësore apo s'do jetë paqësore, përgjigja është një. Nuk kemi bërë ndonjëherë protesta të dhunshme. Nuk kemi thirrur ndonjëherë protesta të dhunshme. Është e vërtet që ka pasur jo fishek zjarre, jo element tillë që krijonin idenë e një proteste më ndryshe, do thoja, por dhunë protestat e Partisë Demokratike dhe të opozitës nuk ka pasur kurrë. Dhe për më tepër e përsëris, kurrë nuk ju është bërë thirrje qytetarëve për protestat dhunshme. Ka patur nga ata që kanë menduar që reagimi i Partisë Demokratike dhe opozitës do të ishte shumë herë më i fortë datën 30 qershor. Dhe ka patur nga ata që ndoshta e shikojnë këtë si një tërheqje. Po si një tërheqje të Partisë Demokratike, ndoshta ju prisnin me një aksion më të fortë dhe mbase mund të ketë të zhgënjur në këtë aspekt ndër ju? Nuk do thoja të zhgënjur, është e vërtet që ka dhe sot njerëz që shprehin një lloj pakënaqësie, kryesisht nga militantët e Partisë Demokratike.
ju e keni dëgjuar zotin Basha që ka deklaruar se edhe brenda Partisë Demokratike, edhe brenda opozitës ka mendime të ndryshme, se ashtu ka qenë. Ka dhe nga ato ka thënë që kërkojnë që në 30 qershor të ketë një lëvizje më të fortë, një qëndrim më të fortë për të bllokuar fizikisht votimet. Unë kam qenë një nga ata, po ju a them këtu, ta keni dhe si ekskluzive pra aq derisa ka. Po të ishte përgjithësi duhet kishte qenë 30 qershor. Kishte shumë mënyra për ta bllokuar dhe fizikisht, por ç'a ndodhi? Dhe pse kjo që ju e quani tërheqje? Pse u mor vendimi i opozitës për të mbajtur atë qendrim me 30 qershor? Gjithë informacionet tona na erdhën dhe janë të sigurta, janë dhe dokumentuara që Rama organizoi bandat, njësoj si për zgjedhjet e tjera, bandat kryesore në qytetet kryesore, bandat njohur si ajo e Lushnjës, banda hakmarrja për drejtësi në fakt në Lushnjë, jo banda e Lushnjës që njohim ajo tjetër. Në Shkodër, në çdo qytet kryesor organizoi bandat dhe gjithë qëllimi i tij ishte të shkaktonte dhunë, mbas edhe viktima. Ai, dhe kjo shpjegon pastaj edhe gjithë retorikën e tij gjatë fushatës, se një kryeministër normal do përpiqej gjithkohon ta qetësonte ato që ai quante ditë zgjedhjesh. Ndërkohë retorika e Ramës ishte gjithkohon nxitse për luftë, për tension, për përplasje, dhe kjo ishte pak e habitshme. Informacionet që na erdhën pastaj ishin që Rama e donte përplasjen. Pse? Njerëzit e tyre ishin urdhëruar, se ata nuk marrin udhëzime, ata marrin urdhra, që deri në orën 9 të shkonin të votonin. Gjithë, militantët, administratat, gjithë. Kush ishte nën urdhra. Dhe ata dolën, në fakt zolën tjerë. Kjo do filmoj, do shifeshin njerëzit që po shkonin me shumicë deri në orën 9, dhe pasaj Rama priste që ne të thyenim, të digjnim, të shkatronim. Atëherë do dilte ky, base për ato ishte mirë të kishte edhe ndaj viktim, se po përplasin me bandat, militant nga i krajnë, qytetarë të revoltuar, bandat armatosura në krahun tjetër, që u duken edhe para ditës diel, edhe për ato ka fakte, do kishte edhe ndaj viktim, dhe do dilte ky zotëria, kryeministri i shqiptarëve, i gjithë shqiptarëve, përpara këtyre kutive të shkatruara, qendrave të djegura viktima, do thonte i pat qytetarët erdhën votonin, ju i pat vetë. Pastaj dolën këta vandalët, dolën vandalët, shkatruan zgjedhjet e tjera prandaj. Ja u këshilluan këtë ndërkombëtarët në fakt? Unë nuk kam folur me ndërkombëtar. Kjo është çështje që ne vendosëm bashkërisht si opozitë. Ky vendim është marrë, po ju them, momentet e fundit, pavarësisht se është diskutuar gjatë. Megjithatë ju thatë, ju vetë nuk ishit, ju ishit për qëndrimin tjetër. Sepse unë vazhdoj të mendoj. Sot kam një mendim ndryshe. Dhe të them drejtën, mendimin ndryshe vjen vetëm sepse qytetarët ju përgjigjen thirrjes tonë për mos dalë votonin. Sepse nëse do ishte ndryshe, sigurisht që sot do kishim një situatë shumë më të rëndë. Sot do ishim para vendosjes reale të diktaturës në Shqipëri. Se një njeri që nuk pyet për ligje, nuk pyet për kushtetut, thot pronat i marr si duhet, bëj ligj në parlament dhe marr pronat, ja marr privatit, ja marr blendit, ja jap Edit, sepse kështu e mendoj unë për një vizion që kam unë për infrastrukturën, pastaj bëj edhe këtë, bëj edhe ato dhe nuk pyes njeri, s'pyes për dekretin e presidentit, gjykata s'kam, them zgjedhje do i bëj kur do unë, pavarësisht se kur thot dekreti president. Pra një njeri që bën gjithçka, që ka marrë gjithë pushtetet, dhe në fund nuk pyet për askën tjetër, as për opozitën që sot realisht është shumica e popullsisë, opozitën me Ramën, nuk po them ata që janë në Partinë Demokratike. Atëherë ç'a ngelishin? Atëherë këtu jemi para një diktature të re. Një kryeministër që s'pyet për askën, as për ligjet që i ka bërë vetë, se kjo është e bukur. Dhe ç'a do ndodhte nesër me një korik? Para një fakti të tillë, ne ose duhet iknim, unë të paktën për vete, ose do shkoja në shtëpi, po këtu s'kam as politik asgjë. Dorëzohesha, merja familje, nika dhe unë emigrant, ose është situata që jemi sot, kur duhet vazhdojmë përballemi. Çfarë objektivi ka protesta e sotme? Si mund ta ndryshojë ajo si protestë të situatë? Çfarë do ndodhi, po themi, 2 orë mbasi të ketë filluar? Qartë, nuk ndryshon një protestë dhe këtë ne jemi përpjekur ta shpjegojmë edhe më parë, sepse shpesh ka pasur pritshmëri nga njerëzit. Kjo protestë do rrëzoj Ramën, kjo protestë nuk rrëzohet.
Ati qeveri me 1%. Për qenë sinqert, edhe retorika juaj. E imi ajo në fakt, edhe e Bashës. Ku është folur që ai ra, madje në kohën e shkuar sikur kjo ishte një fakt i kryer. Ai ka rënë praktikisht politikisht, moralisht dhe në çdo formë tjetër. Njerëzit e kuptojnë edhe e duan atë formën parsorë dhe absolutisht edhe unë ashtu e dua. Dhe unë këtë ju them miqve të mi. Rama ikën kur largohet nga posti kryeministrit. Se gjitha këto të tjerat i kanë rënë. Ç'a ndodhi dje në Greqi? Me njerëz normal, në vende normale, me kryeministra normal, kaluan zgjedhjet. Kaluan zgjedhjet para kohë. U pranua dhe humbja nga Pranua dhe humbja sigurisht. Tsipras me shumë dhe përgatitës. Ne jemi sot në një proces që ka bërë, vetë ka organizuar, vetë ka administruar Rama, vetë ka votuar, ka numëruar, ka bërë gjithçka. Ka gjithë institucionet, komisioni qendror dhe gjithë tjerë i ka vetë, dhe sot ne s'kemi rezultat akoma. Pse? Sepse në ora 7 mbas dite, këtij zotërisë që parashikon, është 3 hapa para gjithmonë, ngelin dorë i procesi. Dhe u detyrua dha urdhër tash i zhytni votat, sepse kishte bërë këtë skenar që ju thash në fillim, kur ngeli, pa që po votoi, ata që po shkonin qetësisht, pa probleme, në vend të pushkëve, dolën dajrët dhe klarinetat, atëherë ngeli dhe në ora 7, kur pa kuti të bosh akoma, e kuptoj që... Ajo është deshit i mbushte pra dhe... Jo, ajo s'morë vesh, sepse u përzun komision ata vëzhgues të OSBE-s me dhunë mes Tiranës, dhe na njoftuan, po na nxjerrin jashtë me dhunë, s'po e kuptojmë çfarë po ndodh. Në ora 7. Ndërkohë që në Kavaj e pat ju, nuk e di, ju e transmetuat apo jo. E tha i burri shkret, antari taksiqës, kur e tha, s'ka 5 orë zgjedh njeri, tha, ç'a të bëjën akoma? U nxorën dhe për 3 orë nuk u morë vesh ç'ndodhi. Ndërkohë që numri i votuesve jepet me njëherë, qoftë me telefon, siç thanë këta, u ngatru me telefona, qoftë në mënyrë elektronike, se është një proces që ndodh rëndo. Në momentin që mbyllet qendra votimit, jepet numri votuesve, ke aty të shkruajt. E ke numëruar gjithë ditën, nuk po e numëron tani, po e ke numëruar gjatë gjithë ditës dhe e ke. Absolutisht është shkruar. 5 minuta duhen, nuk duhet më shumë. Ç'a ndodhi? U bë ajo që u bë, tash ju dalin shifrat, diku ju dalin më shumë votues, diku do të kishit dashur një 4 urë që ai në vend që të vinte, e kam thënë dhe një intervistë tjetër, në vend të vinte syt me këtë që bërin mbrapa, nxori edhe vetulla. Më fal, në vend që të vinte vetulla, nxori edhe syt. Po do të kishit dashur në retrospekt tani, bas atij rezultati që u shfaq, atyre njerëzve që nuk shkuan votojnë, ju sot do t'jeni mirënjohës e falenderues ndaj publikut që e refuzoi Ramën sipas jush në këtë formë, do kishit dashur të kishit qenë në zgjedhje për gjitha këto arsye edhe për arsyen që duke qenë atje do të kishit mundur edhe që të ruanit, po themi, votën e qytetarëve nga manipulimi? Atëherë ka një pjesë të njerëzve që e shohin kështu, që thonë, e shefne po të kishin hyrë në zgjedhjen e do kishin fituar. Është retrospekt. Ne jemi, që ne jemi shumicë në këtë e dim, për gjithë sondazheve. Unë madje edhe në studiot tuaja kam deklaruar më se një herë, jo një herë, më shumë se një herë, që sot 80% e shqiptarëve, në bazë sondazheve që kemi, nuk e duan më Ramën. Jo se janë me ne. Nuk duan më Ramën, ka dhe socialistë. Ka funksionarë Partisë Socialiste që kanë dalë kanë thënë hapur që Rama duhet ikin. Lodhjes me qeverinë, po është. Doli 85%, madje është dhe më shumë. Do thonë ju, jo po shifrat janë pak ngatruara se ca nuk vinë votojnë kur jam dakord. Me çdo lloj aritmetike që të bëjmë, përveç aritmetike që po bëjnë këta tash me votat, del që Rama sot është i refuzuar i madh nga të gjithë. Pra, ne ishim në këtë pozitë edhe përpara. Problemi ynë është se ky nuk tet votohet. Edhe ajo situatë. Po nëse do të ishin 80% për ju zoti Paloka, besoj sa do t'ju viste Edi Rama, po themi për por nëse ai ishi refuzuar i madh. Besoj që ty jap një detaj se çfarë do ndodhte nëse ne do hynim në zgjedhje. E kemi denoncuar ne një rast të Safet Gjisit në Kukës. Po. Se këta e bën dhe pazarin e votës e bëjnë hapur. I ngrihet një nga ata që kishte në takim, i thot Gjitsi, ata u morën vesh. Thot Gjitsi, diun çfarë do ti do lekët, tha, po këtë herë s'ka lek, tha. Po thot sot para kamerave. Këtë herë s'ka lek, pse se nuk kam kundërshtar, nuk kam pse ta harxoj lek për ty këtë herë, kur s'kam njeri para, më mjaftojnë dhe aq vota. Prandaj thash në fund këtyre ju ngeli ajo e pjesëmarrjes, se kishin llogarit gjithçka të qetë, çfarë do ndodhte? Po të ishte që do hynte Partia Demokratike dhe opozita në zgjedhje. Të ndodhte një skem. Të shkonin dini fugarenj, ata që as skandale, mbas skandal asnjëherë votoj,
Të shkonin t'i blinin, ata të shkonin votonin, dhe të shifin ato shifra që po i shohin prapë tash, mbi 70%. Kam përshtypjen që edhe ju do të dilni përtej kësaj, do të shikoni përtej kësaj, sepse po pat kjo frika që kemi frikë se mos ndoshta na vjedhin, pasi është mirë të përballeni me Ramën në zgjedhje, edhe kjo nuk është shikojmë se si do të shkojë. Ne kemi caktuar disa rregulla. Edhe kjo loja e shëmtuar që është bërë për 30 vjet në Shqipëri nuk po ndodh sot. Sot ka shkuar në ekstrem, se Rama e ka ngritur në një sistem tjetër të strukturë, krim, vota, parat, pista. Kjo është lojë e shëmtuar që ka 30 vjet që bëhet në Shqipëri. Në zgjedhjet, për fat keq, shumë rrallë kanë qenë të pranueshme për shqiptarët. Por nuk ka vajt njëherë në këtë nivel. Ne sot, sepse gjithë thonë këta duan pushtetin, ja po bëjnë këtë për atë. Ne kërkojmë të ulemi dhe të vendosim ca rregulla që shpresojmë që t'ju japin mundësi më tepër shqiptarëve të votojnë lirshëm. Nuk asnjë nuk pretendojmë që do. Unë do i pyes kur Ramën nuk e çulesh me Ramën sepse sigurisht nuk e vendosin me kryetarin e Partisë Socialiste. Por një njeri që nuk tregon minimumin e vullnetit për të bërë zgjedhje të tjera. Ja, kjo ishte prova e fundit. Po mendoja që ndoshta ky nuk është njeriu i dur për të bërë këto ndryshime, për ta bërë votimin më të mirë, sepse ndoshta s'do, po kur mendoni do të jetë afërt apo e largët Dita që Partia Demokratike thotë, "Ore, unë do hyj në zgjedhje." Sepse unë i fitoj këto zgjedhje, bli sa të duash e manipulo sa të duash, unë prapë do të fitoj zgjedhjet, sepse unë do të mund me votën e qytetarëve shqiptarë. Ti do ikësh. Do vi këtë ditë që PD mund ta ketë besimin dhe ti bëj vetë pasaj ato ndryshime mbasi të marrë pushtetin. Atëherë edhe një herë, ne sot praktikisht kemi një shumicë absolute kundër Ramës. Gjë që për ne është konfirmuar me të që duhet lënë të shprehet. Po pra. Pikërisht. Por që ne të themi haq se tash jemi 80% dhe sa do të vjedhi, sa do të blej ky, ne do fitojmë qoftë edhe me 10 vota. Edhe për shkak se përçon besim të qytetarëve, i nxit që dalin votojnë në këtë sens e kam, sensi politik. Dakor, po kur ne flasim për rregulla, për parime, për zgjedhje të tjera dhe të ndershme, qoftë edhe në parametrat, nuk po themi ato më perfektet, por parametrat pranueshëm, atëherë duhet bijem dakord. Edhe me palën tjetër. Ka ndodhur edhe thash në 30 vite të tjera ka ndodhur kjo. Të paktën jemi ulur, kemi biseduar, si ta bëjmë kodin. Nuk është ndryshuar në kodi zgjedhor pa mirë kuptim. Pastaj është vullneti. Ky është problemi kryesor në Shqipëri, se ne ligjet i kemi të mira shumë. Është vullneti i politikës që i ndryshojnë gjërat. Sepse Rama detyrohet për shkak shkel ligjet që miraton vetë. As Enveri nuk e bënte. Enveri ishte ai qeni që ishte, kishte vendosur diktaturën në Shqipëri, po e bënte me ligje, me kushtetut. Ai ta vinte ligjin, s'ke për të folë, thonë. Po folja unë s'fus në burg. Ky e bën ligjin ndryshe dhe shkel ligjin që bën vetë. Bëhem për zoti tamam. Do ta bësh, bëhe me ligj. Na rikthej me ligj Enveri. Ky ligjet që bën vetë për të përfituar vetë i shkel. Detyrohet se i krijohen situata që nuk i kontrollon dot, detyrohet shkel ligjet që bën vetë, shkel kushtetutën që ka bërë vetë, gjithçka. Atëherë minimumi duhet ulemi përballë me njerëz që e kanë konceptin e drejtës, e barazisë. Nuk mund të ulemi me njëri që e di që në fillim që do ulet në atë tavolinë me idenë se çfarë ide do bëj, cila do jetë ide e radhës. Sepse ai ato ide ka. Ai edhe në 2017-ën, unë e kam thënë edhe Lulit, nuk bën këtë marrëveshje pa gjetur hilen në parë. Në momentin që thotë hajde unë bëjmë marrëveshje, ky ka gjetur hilen. Absolutisht. Ka gjetë hilen si do ta dredhi, pastaj thotë hajde tash, merr ti tha 7 ministra. Pse? Sepse kishte marrë punë me votat. I kishte blerë, kishte marrë gjitha. Në atë moment ai ta jep edhe gjithë qeverinë. Themi që ju a hodhi në atë rast? Mi më quaj si dush, po. Jo, se ju i morë. Ja hodhi shqiptarëve në fakt. Megjithatë, zoti Paluka e fundit, sa ndihmon kauzën tuaj reagimet që ka patur qoftë zonja Josefina Topalli apo Arbeni Mami në lidhje me çka është dhe sot Partia Demokratike? Si ndjeni ju kur shikoni tilla reagime nga njerëz që janë nuk jemi sinqert, jo. I dëgjoj kështu normal se vinë fjalë pas nuk i lexoj mas, nuk ata duken të zhgënjur nga gjithçka që ka bërë deri më sot Partia Demokratike. Ata kanë kohë që janë zhgënjur se. Po ju vjen keq në fundit flasim për dy emra që kanë qenë përfaqësues Partisë Demokratike. Më tepër ju vjen keq militantët e Partisë Demokratike kur i dëgjoj. Për ne ka rëndësi të ecim përpara me ata njerëz që kemi në krah. E thatë ju, ata kishin dikur një emër, që për fat keq po e hedhin vetë në plera.
nuk e di cili është, se unë nuk besoj, të jemi sinqert, kam fakte për disa që kam bashkëpunuar me Ramën, që në 2013 madje, nga këta të dy që jo, për disa thash, kam fakte që kam bashkëpunuar, po nga funksionarët e Partisë Demokratike. Jo i kam unë, i kemi gjithë, i dim. Kanë bashkëpunuar me Ramën? Në që kuptim? Po, në gjithë kuptim e fjallës, kam bashkëpunuar për t'i prishur punë Partisë Demokratike dhe për të pasur përfitime personale. Në base të dalin një ditë, po sot nuk kanë asnjë rëndësi. Pastaj kemi ca provat fundit për ca parti që u bën kështu A ju keni fjalën për Patozin? Nuk e kam fjalën për asnjë emër, e kam fjalën për personazhet që ju thash dhe që për fat keq e vërtetojnë dhe sot me veprimet që bën. Nuk besoj, të jemi sinqert, që Topalli tjetë një nga këta që ka të natin e vetë, që në fund fare po i prish punë vetës, jo Partisë Demokratike. Ka i natin me Bashën që i vazhdojnë edhe ka dalë aty ku ka dalë. Ka dalë praktikisht kundër Partisë vetë. Mirë pra, jemi në fund, Zoj Paloga sot me familjen në protest ora 20, po? Po, si gjithë. Okej. Sot jeti Paloga, nënkretar i Partisë Demokratike, ishte me ne për të folur pak për aksionin opozitar që vijon pra mbas zgjedhjeve të 3 qershorit. Kjo është gjithkohë që kishim për sot këtu në Dita Jonë, në ekranin aty CNN, ne ju lëm tani sepse Dita Jonë mbaron, por nuk mbarojnë lajmet. Patjetër, sepse është Alba Lishani me Ditarin, ju kujtojmë të shkarkoni aplikacionin e A2 CNN ndërkohë për ta patur në telefonin tuaj dhe për të qenë gjithmonë të informuar gjatë gjithë kohës me gjithçka që ndodh në emisionin tonë, me të ftuarit, me bisedat dhe informacionet që vinë në A2 CNN. Shihemi nesër në orën 7. Mirupafshim. Unë jam Aurora Minga. Dhe unë jam Blendi Salej. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.